Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 24 dhe sonte nderuar teleshikues. Amerika për dhe gjithë bota i ka drejtuar sytë sonte nga debati që të zhvillohet në Florida mes dy kandidatëve kryesor pretendent për shtëpinë e bardhë, Donald Trump dhe Kamala Harris. Është debati që të zhvillohet në Philadelphia. Trump apo Kamala Harris? Donald Trump apo Kamala Harris? Kush do ta fitojë këtë debat kaq të rëndësishëm? Edhe pyetja merr një rëndësi të veçantë edhe për faktin që një debat të tillë mund të një debat i tillë nxori nga gara praktikisht Biden vetëm pak kohë më parë. Do të fitojë Trump me dinakrinë e tij, do të fitojë Kamala Harris si një ish prokurore e hekur të fortë, si një grua gjithashtu që është një element shumë i rëndësishëm për të parë mund të kemi një presidente grua, nuk është hera e parë që garon një grua, por sigurisht mbetet hera e parë mundësia e zgjedhjes së gruas si presidente e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Siç thash, qytetet gjithë botës janë tek kjo garë, jo vetëm për shkak të debatit, por e gjithë gara prezidenciale ka marrë vëmendje të veçantë për shkak edhe zhvillimeve të veçanta, polarizimit, atentatit ndaj Trumpit, pra ka një vëmendje të veçantë në këto zgjedhje. Unë do të prezentoj ftuarit me një herë dhe më pas do të shohim edhe insertin e parë në lidhje me debatin. Lidhje direkte ndoshta do t'i prezantoj pak më pas. Kam Mimi Kodelin sot, kryetar Komisionit Politik në jashtëme të vendit. Mirëmbrëma, kënaqësi veçantë. Mirëmbrëma, Eni, faleminderit. Faleminderit që jeni me mua. Ilda Zhulali, drejtuesi Departamentit Politikës së Jashtme të Partisë Demokratike. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Kënaqësi gjithashtu Ledion Krisafi, ekspert në marrëdhënie ndërkombëtare. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët, aurontare, studiues, njëri që jeton Amerikën, shtetas amerikan. Besoj? Po? Apo jo? Mirë se erdhët. Faleminderitare, kemi ndar mendime dhe disa herë tjera në fakt, po garën presidenciale në lidhje direkte nga Shtetet e Bashkuara me Open. Okej, pas pak minutash do prezantoj edhe lidhjet. Për drejta po e filloj me një herë me një material të parë përgatitur nga stafi. Debati mes kandidatëve presidenciale rikthehet sonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kamala Harris do të jetë kandidatja e dytë në pak muaj, që do të dalë përballë Donald Trump për të bindur amerikanët ta votojnë në zgjedhjet e nëntorit. Përpjekja e parë e shefit të saj në shtëpinë e bardhë, Joe Biden, nuk përfundoi mirë me presidentin demokrat që u detyrua të tërhiqen nga gara, por me Harris pritshmëritë janë ndryshe. Zëvendës presidentja ka njohur një rritje në sondazhe të mbështetjes që gëzonte votuesit. Të dhënat e publikuara nga transmetuesi publik apo radio publike kombëtare në SBA e tregojnë Harris me 49% të mbështetjes, ndërkohë që Trump është në shifrën e 48%. Por ndërkohë, një tjetër sondazh, kësaj herë i publikuar nga New York Times, nxjerr në avantazh me 1% republikanin, i cili kërkon rikthimin në shtëpinë e bardhë. Debati Trump-Biden i qeshorit pati më shumë se 51 milion shikues, ndërkohë që analistët presin një audiencë edhe më të madhe në debatin që zhvillohet sonte në Philadelphia. Me një diferencë të ngushtë numrash që ndodhet brenda margjit të gabimit të sondazheve, dy kandidatët po shkojnë të barabartë në këtë debat dhe vetëm pas tij shifrat në sondazhe mund të thellohen. E filloj me një lidhje drejt për drejt, është Artan Haraqia, gazetari i Zërit Amerikës në Washington. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Eni. Mirëmbrëma, faleminderit që jemi me mua. Cila është atmosfera sot përpara këtij debati, debatit presidencial, si parashikohet jetë audienca sonte? Eni, një gjë që mund thuhet me siguri është se ky debat pritet me interesim të madh. Materiali që sapo transmetuat ju tregoi se sondazhet vazhdojnë të tregojnë një garë jashtëzakonisht të ngushtë mes të dy kandidatëve dhe për këtë arsye debati sonte ka një rëndësi të madhe për të kuptuar më shumë për kandidatët. Pritjet janë shumë të mëdha për të dy kandidatët që padyshim se shton trysnin si ndaj nën presidentes Kamala Harris ashtu edhe ndaj rivalit të saj republikan Donald Trump. Pritjet beson se janë të mëdha marë si shkas edhe debatën e 27 qëshorit në mes të ish presidentit Trump dhe rivalit tit më parshëm demokrat Joe Biden, jo vetëm për faktin që paraqitja dobet nga debat, si që thate dhe unë fillim, praktikisht i dha fund garës zgjedhore të zotit Biden, por debati u ndoq nga mbi 50 milion shikues. Kjo shifër pritet sonte të jetë edhe më e madhe. Debatet edhe më parë kanë patur ndikim, por jo aq sa flitet tani. Një fakt interesant është se kjo nuk do të jetë vetëm
përballja e parë në një debat televiziv në mes të zotit Trump dhe zonjës Harris, por kjo do të jetë edhe hera e parë që ata të dy takohen personalisht. Keni? Interesante shumë, po ka të reja, çfarë flitet? Cilat janë të reja të debatit nga dy palët, nga dy kampet politike? Si që tash, pyetjet janë shumë të ndryshme për të dy, mirë po unë do të ndalesha pak më shumë tek mënyra se si të dy kandidatet janë kanë përgjetur të përgatiten për debatin sonte, dhe ato nuk pas se si tjenë më të ndryshme. Zoti Trump, nëse ka bërë disa përgatitje, duke pas edhe ndimin e ish ligjvënësës demokrate Tulsi Gabbard, e cila është ndarë me partinë e saj dhe tani mbështet zotin Trump, a me gjitha të ka vazhduar të mbajtë tubime zgjedore, duke thënë se nuk ka nevoj të përgatitet atë shumë për debat. Ndërka zonja Harris, për pothuaj se një javë, ishte vendosër në një hotel në Pittsburgh të Pensilvanisë, jo shumë largë Filadelfjes, brendat njëtë qëtetë ku do të mbajtë sonte debati. Si pas njëftimeve të shtypit, Amerikanët a kanë përgjedhur një antar të stafit që të aktroj zotin Trump, duke munduar që ti parafrohen sa më shumë karakterit dhe cilje të ish presidentit në përpjekje për ta bërë gati zonjen Harris për debate. Një një eci që ajo pati me bashkëshortin e saj, Doug Emhoff, një dit para, në fakt, gjatë ditës e djeshme, ajo pyet nga gazetarët nëse ishte gatshme, nëse pra to përpjekje të përgatitje saj kanë pasur ndikim, ajo tha që unë jam rregull për debatin. Keni? Çfarë strategji e pritet që të ndjekin Harris dhe Trump, nëse kampet kanë lënë të kuptohet? E kanë dhënë disi këtë informacion, cilat janë pikat më të forta dhe dopta ku mendohet se do të përqendrohet debati për rivalet? Në fakt e një kjo është e kuptueshme nëse keni ndjekur me vëmendje fushatën në përgjithësi, përfshirë edhe këto pak javë që u bë zëvendësimi nga zonja Harris, do të thënë zëvendësimi i zonjës Harris të presidentit Biden si kandidatë demokratëve. Republikanët jo vetëm për këtë debat, por ka kohë që ja kërkojnë kandidatit e tyre të përqendrohet tek tema, çështjet më rëndësishme për votuesit amerikan. Sondazhet tregojnë se amerikanët kanë shqetësime kryesisht për ekonominë, migracionin e paligjshëm, abortin, gjendjen e demokracisë në vend, politikën e jashtme dhe çështjet e tjera, por këto janë më kryesoret. Partia Republikane vlerëson se emigracioni dhe ekonomia janë dy çështje që mund të ndihmojnë ish presidentin Trump. Nëse ky fundit, përfundimisht e çdor nga sulmet personale që shpesh ju bën kundërshtarve. Ai tashmë disa herë është marrë me pamjen fizike, bile edhe ka përmendur edhe përjardhjen racore të zonjës Harris, diçka që ka ngritur pakënaqësi te kampi republikan, të cilët thonë se derisa zonja Harris ishte, në fakt ajo është ende në pushtet, është nën presidente, është pjesë e administratës së tanishme dhe mban përgjegjësi për gjëra që amerikanët janë të pakënaqur, pse duhet të merret me çështje personale kur ka një muri çështje që ai mund ta sulmoj kandidaturën e zonjës Harris. Ish ambasadori amerikane në OKB, Nikki Haley, e cila u emrua në këtë detyrë nga vetë zoti Trump, i tha dje rjetit Fox News që jo vetëm ish presidenti, por edhe i përzgjedhurit i tij për nën president JD Vance, duhet të heqëdorë nga sulmet personale, sidomos heqëdorë nga sulmet drejtë drejtave riproduese, sepse votet e grave mund të ndikojnë në rezultatin e zgjedhjeve. Nëse ai do t'i përmbahet kësaj, duhet të presim debatin sonte, por e dim se zoti Trump nuk njihet për disiplinë. Për këtë arsye, edhe demokratët duan që zonja Harris të jetë më agresive. Ata duan që zonja Harris të sulmoj zotin Trump, që të nxisë atë, të heqë dorë nga çështje që votuesit i kanë më rëndësi, dhe t'i kthejë me dotës së tij të sulmeve personale, diçka që demokratët besojnë se do të rrisë mundësinë e zonjës Harris të fitojë votues të rinë sonte. Harajia, mendon që ky debat i sotëm do të vendosë në një farë mënyre trendin se kush do të fitoj zgjedhjet apo ka kohë deri në 3 nëntor? Gjërat mund ndryshojnë nga qastin e qast, kjo garë zgjedhore ka disa zhvillime historike përfshirë edhe atë që nuk e kishte menduar ndonjëherë që një president i cili kërkon për të rizgjedhur përballet me një trysni të pashembull nga partia e tij për të tërhequr nga gara dhe për të zëvendësuar nga nën presidentja e tij. Janë disa faktore një që thonë se debati sonte mund të ketë rëndësi për të forcuar apo dëmtuar seriozisht mundësitë përfitore për të dy kandidatët. Pak më herë të përmenda që ishte debati 27 qershorit, ai që praktikisht i dha fund garës për të rizgjedhur për presidentin Biden. Pra roli që debatet televizive po luajnë në këtë zgjedhje është shumë më i madh, ndonse për arsye të ndryshme. Me 27 qershor amerikanët donin të dinin pak më shumë për gjendjen e zotit Biden, marr parasysh moshën e tij. Kësaj radhe, arsyeja për rëndësinë e debatit është se, sidomos për zonjën Harris, amerikanët nuk dinë shumë për të.
Në fakt, një sondazh i gazetes New York Times dhe kolegjit Siena tregon se 28% e amerikanëve të anketuar nuk kanë shumë njohuri për politikat e zonjës Harris dhe do doni të kuptonin më shumë se ku qëndron ajo për çështjet me rëndësi gjatë debatit që mbahet sonte. Republikanët shpesh hedhin akuza ndaj saj se ajo po mashtron publikun, duke ndryshuar qëndrimet që kishte mbajtur publikisht gjatë garës viti 2020, kur ju kujtohet që zonja Harris bënte përpjekje që të fitojë emrimin e Partisë Demokrate për president. Atko, ajo mbante qëndrime që vlerësoheshin më progresiste, më liberale. Ndërsa tani thotë se ka ndryshuar qëndrim, sidomos për çështjet e emigracionit paligjshëm dhe çështjet e shpimeve të naftës. Sondazhet janë një arsye tjetër pse debati sonte mund të ndihmoj kandidatet, pasi të gjitha anketat e bëra deri më tash. Unë dëgjova materialin që u transmetuat në fillim. Fjala është për ato pra që u kryen pasi zonja Harris e zëvendësoi presidentin Biden si kandidat të demokratëve, që tregojnë gjithmonë për një garë të ngushtë. E vërtetë është që epërsia që zoti Trump kishte krijuar, një epërsi që shtohej dita ditës kur në garë ishte zoti Biden, është shuar tashmë me futjen në garë të zonjës Harris, po pas përfundimit të kuvendit kombëtar të demokratëve në Chicago, entuziazmi që u vret në rritje i demokratëve sikur kanë ngecur, dhe tani gara ngushtë tregon se bëhet fjalë për çdo votë që mund të fitohet për të quar drejt një fitore në zgjedhjet e 5 nëntorit. Kemi ngushtë dhe këtu do ta mbyll. Sa ngushtë për të kuptuar teleshikuesit, pra po e quaj edhe një sipik fillimi për debatin ton. Ku janë sondazhet më të fundit? Cilat janë diferencat midis dy kandidatëve? Gjatë mbajtjes së kuvendit të demokratëve në Chicago, zonja Harris kishte dalje përsibile, kishte disa sondazhe kombëtare që tregonin se ajo kishte të kaluar edhe kufit e gabimit, që do të thotë se vazhdon të një rrugë për të bërë favorite, por dy sondazhet e fundit që përmendet edhe ju në fillim, ai New York Times dhe kolegjit Siena dje, që nxori zotin Trump me vetëm 1% diferencë. Ai kishte 48% mbështetje, zonja Harris 47%, por kufit e gabimit janë 5%. Ndërkaq sot, Radio Publika Amerikane NPR e nxori zonjën Harris për para, prap me vetëm 1% e përsi. Ajo ka 29% mbështetje, kundrejt 28% të zotit Trump, dhe ka që kufit e gabimit janë 3%. Kjo garë e ngusht të regon që nuk ka një favorit në këto zgjedhje, dhe si që thash pak më parë, debati sonte mund të ketë një rëndësi shumë të madhe për të bindur në disa votues, po janë edhe disa javë të tjera deri në 5 nëntor, kur votuesit sidomos në 7 shtete të papërcaktuara, të dy kandidatet duhet të punojnë për të bindur sa më shumë. Edhe në vitin 2020 gara ishte ngushtë dhe në disa raste dallimi mes fitores së zotit Biden dhe humbjes së zotit Trump në disa shtete të caktuara ishte vetëm me 0.diçka%. Dhe një gjë e tillë duket sikur do të përsëritet edhe sonte. Eni? Ardan, falenderoj për raportimin për Open Sonde, ishte me Ardan Haraqia i Voice of America. Faleminderit shumë. Natën e mirë, faleminderit. Faleminderit, suksese. Dhe fillojmë këtu, Kodheli. Debati i 7 për Trump, i pari për Harris. Mund të themi sot që Harris është përballë një debatuesi shumë të fortë, apo jo? Në fakt keni të drejtë si e ndërtoni pyetjen, kështu që do mundohem të jem e saktë në përgjigje. Debati i sotëm është më i rëndësishëm për Kamala Harris se sa për presidentin Trump. Është më i rëndësishëm sepse normalisht do të jetë hera e parë për të që të debatoj si kandidate për presidentin në një kohë që është e disa ta herë për Trumpin. Nga ana tjetër, unë gjykoj që pavarësisht se stafi i Trumpit i ka kërkuar atij të jetë shumë i fokusuar në problematika të rëndësishme, i përmendi dhe gazetari i Zërit të Amerikës me shumë të drejtë, ekonomi, emigracion dhe kaosi global. Trumpi si një mjeshtër i televizionit do dhe duke njohur dhe karakterin e tij, do të mundohet të kaloj, siç dhe ka bërë dhe herë tjetër, në ofendime apo komente personale. Hera e fundit që presidenti Trump ka debatuar me një grua, ka qenë në 2016, në qoftë që zgaboj me Hillary Clintonin, ku ai e ka quajtur zonjën gjatë debatit Nasty Woman, pra një grua e shëmtuar.
ka komentuar në distancë disa herë përkatësinë racore të zonjës Harris në mënyrë të gabuar. Këtë gjë e kanë korrigjuar dhe përmendur shpesh herë dhe Nikki Haley apo personalitetet të tjera të botës republikane. Ndërkohë që hera e fundit që unë gjykoj që Trump ka pasur një debat ku ka realisht fituar, ka qenë vetëm ai që ka bërë me presidentin Biden në qershor të këtij viti, ku ishte në fakt edhe le të themi dhe përqindja më e ulët e votuesve demokrat krahasuar me ata republikan. Thënë kjo, Harris e ndërkohë ka mbyllur këtë diferencë që e ka gjetur relativisht të madhe, kështu që vin në këtë debat barazim për te i gjithë gabimeve që mund të kenë të dhënat e surveve. Dhe ky është një debat mbase më i rëndësishmi për disa arsye që mbase do t'i zhvillojmë dhe të elaborojmë gjatë darkës sot. Po duke filluar nga fakti, bëhet në një mjedis ku pak më larg është firmosur Kushtetuta e Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe le të mos harrojmë që nga firmosja asaj kushtetute, shekuj më përpara, është dhe enda shumë shekuj në mjeqin e 20-ën që gratë të fillojnë të votojnë në SBA dhe sot jemi përpara faktit që një grua është kandidate për presidente. Nga ana tjetër, Pennsylvania është një swing state, pra është një shtet që nuk dihet se si do ta ketë fundin e vet përsa i përket rezultatit, por gjithsesi mbetet për tu parë edhe normalisht diskutimi nëse do të fokusohet në çështje kardinale, do t'i bënte amerikanët më shumë të kuptonin se cila do të ishin politikat e ardhme, së tyre. Dhe ata janë shumë të interesuar, sidomos për çmimet e larta, për inflacionin e lartë, apo për faktin se si e gjetën për para pandemisë dhe se si e la administrata Trump ekonominë e vendit. Por nga ana tjetër, besoj që do të ketë edhe momente fërkimesh, le të themi, tensioni, i cili sigurisht do t'i japi ngjyrime mbase të pakëndshme debatit, por shikueshmëri besoj të lartë. Të gjithë mendojnë që kjo do të ndodhë. Lali, mendojnë që do e zhdor nga ato deklarata, cicmicet e veta misogjenike Trumpi, apo do jemi larg këtyre dhe do merret me çështjet? Pak a shumë të tha dhe Arishia, po. Jo, në fakt, Trump në këtë debat futet me disa avantaje. Nuk është thjesht çështja e batutave që përdor. Trump e para njihet si një debatues shumë i fortë. E dyta, edhe nga sondazhet që janë bërë, që janë sondazhe të thelluara, kur janë pyetur qytetarët, shumica e qytetarëve mendojnë se kur vjen puna për çështje, për trajtimin e çështjeve, kandidati më i mirë është Trump dhe jo Kamala Harris. Së dyti, Kamala Harris është vërtet grua, është grua me ngjyrë, sepse në këtë formë e ka paraqitur veten gjatë fushatës, sepse edhe në fushatën e kaluar ne patëm po ashtu një zonjë si Hillary Clinton, pra është përsëritje e kandidaturës si grua në këtë fushatë, por ndërkohë që zonja Harris përpiqet ta paraqisë veten si një grua me ngjyrë, kjo përsëri do t'i përdoret nga Trump pasi më herët, gjatë kohës që ajo kandidonte si zëvendës presidente, zonja Harris tha se i përkiste origjina e saj, i përkiste fiseve indigjene. Dhe për këtë madje edhe është goditur nga Trump. Tjetër, pse futet i avantazhuar në një farë mënyre kandidati Trump, është sepse Kamala Harris deri tani ka refuzuar të japë intervista për mediat. Në një dalje të parë të saj publike, ajo nuk performoi mirë, nuk arriti të përgjigje disa pyetjeve shumë thjeshta, veçanërisht që lidheshin me ekonominë, dhe për shkak të kësaj dalje jo të mirë, stafi i saj reagoi më një herë duke i ndaluar çdo lloj interviste tjetër. Përfshirë këtu edhe në televizione miqësore që njihen si më të afërta me kampin demokrat. Ndërkohë që Trump nuk e ka këtë problem, dhe ju thatë që ky është debati i parë, por ndoshta do të jetë debati i fundit, sepse edhe pse Trump për shembull ka kërkuar që të ketë edhe një debat tjetër ndoshta edhe në Fox News ose në NBC, Harris e ka refuzuar këtë dhe ka vendosur stafi i saj pak më deri tani që ky debat do të zhvillohet vetëm në ABC News. Një tjetër element shumë i rëndësishëm është, siç e thatë ju, për çështjet për cilat do të diskutohet.
ndërkohë që zonja Harris do të duhet ta projektoj veten si një kandidate e ndryshimit të madh, sepse shifra ishte 61% sipas sondazheve, qytetarëve amerikan kërkon një ndryshim të madh në Amerikë në këto zgjedhje. Mirë po të pyetur se kush e përfaqëson këtë ndryshim, pjesa më e madhe, 53%, identifikojnë si Trump, personi që personifikon ndryshimin e madh. Ndërkohë që zonja Harris disavantazhohet në këtë debat, sepse do të duhet të mbrojë dhe politika që janë ndjekur nga pararsisa nga presidenti Biden, pasi ajo ka qenë dhe zëvendës presidente. Gjithashtu, problemi është fakti për zonjën Harris gjithmonë në disavantazh të saj, mënyrën e trajtimit të çështjeve, pasi ajo nuk ka dinamikën e zotit Trump në debat. Sipas stafit saj është parë që ajo nuk përgjigjet mirë nën presion, sipas dhënave që kanë dalë në media, dhe ka frikë në stafin e saj se mos këto momente intimidimi do të çojnë në dobësi që do të jenë edhe dukshme për votuesit. Ndërkohë, ky debat është shumë i rëndësishëm sepse votimi në Amerikë fillon që në këtë muaj, që në fund shtatorit, është ajo që quhet early voting, votimi i hershëm. Kështu që mendohet që me njëherë do të ky debat do reflektohet në një ndryshim ose përcaktim trendi se ku do të shkojë. Mos harrojmë që presidenti Trump, ish presidenti Trump, kandidati Trump, ka hyrë tashmë në garë, në këtë pikë të garës, me një pikavarazh disi më të fort se ç'ishte në të njëjtën kohë në 2020-ën. I ndihmuar edhe nga ngjarjet. Për shembull, atentati ishte një ndër momentet që duket se në trajektorin e tij avantazhoi. Ndërsa Kamala Harris ka hasuar me Hillary Clinton, për shembull, në zgjedhjet e kaluara ose duke krahasuar pra si grua, ka pikavarazh më të ulët, veçanërisht në votën popullore. Pra pavarësisht se janë kokë më kokë, është pak më poshtë se zonja Clinton për shembull në pikavarazh dhe ajo që mendohet që përbënde pikën kritike është se sa do të përkthehet vota popullore në kolegjin elektoral pastaj dhe se si llogari i bëjmë do mundohemi ti bëjmë sa më të kuptueshme ndoshta në fund për të dhënë një panoramë se ku jemi me shifra statistika si do të përkthehet kjo pastaj në numra në vende. Si e shikon këtë përballje edhe si të vjen atmosfera ndej, se si thash ti e jeton Amerikën në përditshmëri. Ka këtë vëmendje që ka e gjithë bota ose na duket ne se ka e gjithë bota drejt tyre zgjedhjeve, ndihet deri atje apo kaq shumë? Sigurisht ndihet sepse reflektohet në debatet televizive të përditshme, sigurisht. Unë do të thoja këtë që kjo finale është me sa shohun në avantazh të presidentit Trump, sepse ka dy pika shumë interesante, të thosha unë, që Kamala Harris ishte një figur gati-gati pa njohur nën Bidenit, pra populli i përgjithshëm, popullata e përgjithshme nuk e njeh, nuk e di se kush është, çfarë përfaqëson, pra ka pasur një përfaqësim të ulët, pra Bideni ka mbajtur se thua atë fokusin kryesor. Fakti që Bideni për një kohë gjatë u godit shumë rënd nga media për statusin e tij shëndetësor, dhe në përgjithësi populli thoshte që senatori mirë, don kështu politikan mirë, i ndershëm etj etj, por nuk ka më çfarë t'i japi. Plus që problemi me të birin i shkaktoi një tjetër si thua rënje në imazhin e tij dhe debati pastaj i famshëm ku u duk që Partia Demokratike u shpartallua përfundimisht. Dhe futja e Harrisit në betejë u pas një lloj gome shpëtimi, sepse nuk po gjenin dot një kandidat, Partia Demokratike nuk po gjenin dot një kandidat të pranueshëm. U fol për shkakun edhe për Michelle Obama apo edhe për Clintonin etj etj, po u mendua, si duket, nga strategët e Partisë Demokratike që të futej Harris në lojë dhe ka një kohë shumë të kufizuar, do nga qershori deri më sot, është një kohë shumë e kufizuar që populli përgjithshëm amerikan ta njohë kush është. Pra nuk e din.
nuk e din se çfarë qëndrime ajo mban. Për shembull, për emigracionin, pra ajo problemi i madh që ka në zonën e Meksikën, ku ka 12 jashtëzakonshme të hyrjes ilegalve në Amerikë. Është çështja e ekonomisë. Pra ajo mban peshën që ka mbajtur Bideni, pra e përfaqëson Bideni në formë mënyre, të problemeve të mëdha ekonomike që ka sot Amerika. Pra po thuaj që hynë dizavantazhuar në këtë garë. Mendoj unë, po, sepse edhe mendoj unë në kuptimin që atë që shikojmë në debatet që bëjnë ekspertët në Amerikë. Dhe çështja e Ukrainës, shumë e rëndësishme, don pavarësisht se si thuaç e treta në renditjen e interesit të popullatës amerikane, po çështja e Ukrainës është shumë e rëndësishme sepse shumë njerëz nuk e kuptojnë për arsyeën pse duhet të jenë amerikanët në Ukrainë. Pra nuk e kuptojnë shpenzimin e miliarda eurove, apo dollarëve për një luftë që është shumë larg shtëpisë tyre në një farë mënyrë. Populli thjesht do problemet e veta, do ujin, do rrugët, do. S'është dakord Kodheli, po do ta djoj pastaj. Dakord, sigurisht. Janë në Ukrainë. Çojnë lekët në Ukrainë, nuk janë ndryshe nga gjitha herët e tjera, nuk janë në Ukrainë. Po lekët pra. Çojnë lekët. Më fal, lutem, nëse rruga e. Jo, po është ndryshe. Ka tjetër sensibilitet. Nëse rruga e qytetit ku banoj unë është me gropa. Po, se po të ishin aty do kishim një luftë botërore, po të ishin amerikanët aty, ndoshta do të merr kona nacionale. Jo, jo, është dallim i madh. E ceku pak. Jo, sigurisht, po pse, më fal. Tërheqja nga Afganistani është një goditje shumë e madhe për imazhin e Bidenit. Jo, në kuptimin, flasim për politikën e jashtme. Pra flas për Harris, në cilën nuk ka një qëndrim të caktuar për politikën e jashtme. Pra amerikanat nuk e dinë se çfarë mendon Harris. As Trumpi nuk e ka. Thotë që kur të vi unë do vije paqja brenda NATO-s. Dakor, Trumpi vjen nga një përvojë 30 vjeçare në televizion. Trumpi është mjeshtër i televizionit, më shumë. Është mjeshtër i televizionit. Është mjeshtër i manipulimit të imazhit dhe unë kam parë, por unë kam ndjekur kur bën ato votimet e lokale që quhen, njerëzit të cilët jo për Partinë Republikane, po për Trumpin, kishin dalë 105 njerëzit, biles Bajmund ka bërë një kronikë ata me qenë rinin aty, kishin dalë me qenin bashkë, rinin aty të votimet, ishte -20, ata rinin aty, bënin si thua atë detyrën që kush do shkonte të votonte, sa këta demokratët ishin qeshtë tyre. Çuditërisht e mundi dhe Miss Clinton edhe Miss Biden. Kishin, dakor, po kishin një rezultat, si u lexuan rezultatet. Shiko, unë nuk jam tifoz futbolli, unë po flas se çfarë ndjej në atë zonë. Mirë, bëni pak tifoz kuse. E bëmë legjitimitet me interesantë. Në shtetin Massachusetts, fakti që ke një antar i familjes Kennedy. E mundi ajo. Shiko, një antar i familjes. Ajo mori disa milion, pardon, Auret. Një antar i mori disa milion vota më tepër. Po, se si u përkthyen, patjetër, ai mori disa milion vota më tepër. E mundi me 23 milion vota më vota popullore. Prandaj po them që e mundi. Në Massachusetts, dalë një antar i familjes Kennedy, bëhet me Trumpit. Po, dhe Dick Cheney doli kundër. Pastaj gjithë familja e këtij VP-s që ka marrë Kamala Harris, ka ida ka dalë kundër, dhe është problem madh shumë. Don kjo problemet e don se sigurisht janë imazhe që luan, sepse ose delos një rol shumë të madh në vota, por gjithsesi është imazh kur thotë që vllai i këtij zotërisë është kundër, pse se mendon që është shumë socialist apo është pra Trumpi po luan dhe shumë me frikën e idesë se shikoj këta dy kandidat janë në krahun socialistë, thua, e kupton? Jo socializmi ton, po. Socializmi amerikan. Jo, jo, ashtu e konsideron Harrisin ai, konsideron. Unë mendoj që komuniste ka. Harris është një figurë e panjohur në përgjithësi, tani këto muajt e fundit ka filluar, nuk njihet, nuk dihet se çfarë përfaqëson. E panjohur, ai që panjohur sa mund të jetë një nëm president, se të mos harrojmë që ka qenë nëm president, do të thotë e panjohur, pse edhe kjo relative. Se nëm president është shumë sa ka. E panjohur sepse nuk dim çfarë ku qëndron. Nuk kalon gjë. Shumë për emigracionin, ku qëndron? Ti lejoj mos ti lejoj për shembull, nuk e di njëri çfarë. Jo, dihet sepse ajo ka mbajtur qendrimin e qartë, apo është detyruar të rikthehet tani për dyra. Po, do të rikthej. Shiko, ajo swing u kthimi, domthonjë që po, jo, ky është problemi i madh, sepse nuk e di ore je po apo je jo. Po, pra, cilat janë diferencat çat midis linjës? Që unë mendoj se Biden që ajo ka ndjekur dhe linjës personale si kandidat për presidentin. Ne kemi një kandidat që është Trumpi, i cili është si vagon, si tren, domthonjë me shpejtësi që mban atë qendrimin që dihet,
Dhe është një kandidate tjetër e cila u fut shumë vonë garë, pra nuk ka mundësinë e statusit vetë, të krijon dhe figurën e vetë, dhe të njëta njifshin që ajo është kështu, apo është kështu, për të vendosur. Unë mendoj që sidomos mbas atentatit, ajo baza e Trumpit është zakonisht shumë e motivuar, dhe shumë njerëz të cilët flasin në përgjithësi, e shikojnë Trumpin si kandidatin që do të fitojë. Okay. Pa tjetër më pas, do ju pyet për favoritin tuaj edhe ndoshta mund të bëjmë edhe tifoslogin pak më të e përpoj. Se mirë mbroma Ilir Alijajt, njohë si marrëdhënieve ndërkombëtare, mirë mbroma, kam në Skype. Mirë mbroma, faleminderit për ftesën. Faleminderit që e pranuat. Si e shikon këtë, si e shikon këtë garë, si e shikon këtë përballje të sot me Alijaj? Në kam Alijajn po? Unë besoj që do jetë një ndeshje finale, e para por edhe finale, besoj. Besoj që të dy kandidatët, si ish presidenti Trump, si zonja Harris, kanë plus minuset e tyre. Për shembull, ish presidenti Trump jo se ka një program shumë të qartë ekonomik, por ai gjatë periudhës së tij të presidencës, kishte në Amerikë, kishte ekonomia u gjallërua shumë. Dhe sot presidenti, ish presidenti Trump, nënvizon shumë faktin dhe luftën ndaj emigracionit të paligjshëm në kufirin jugor të Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke mbuluar në një farë mënyre problemet dhe zgjidhjen e këtyre, ose dhënien e zgjidhjes së këtyre problemeve ekonomike që janë sot në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi kemi një situatë të rritjes së madhe të çmimeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, njëkohësisht kemi probleme të mëdha edhe me problemet shëndetësore, për cilët amerikanët janë shumë të ndjeshëm, dhe në krahun tjetër kemi zonjën Harris, e cila është zëvendës presidente, është në detyrë, dhe mban barrën e këtyre problematikave që janë shfaqur gjatë qeverisjes së zotit Biden, por njëkohësisht edhe të zonjës Harris. Duhet të përmend këtu faktin që në qoftë se ish presidenti Trump ka një linjë të qartë anti-emigrim, një linjë të qartë për Kinën dhe për marrëdhëniet me jashtë të Amerikës, së Shtetet Bashkuara të Amerikës, zonja Harris nuk ka akoma një linjë të qartë për ekonominë, për shëndetësinë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk është shprehur për emigracionin, nuk është shprehur për marrëdhëniet me jashtë, ka vetëm një deklaratë të saj në momentin kur ka bërë takimin me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu gjatë vizitës së tij në Washington, por nuk kemi ndonjë deklaratë apo një vizion të saj deri tani më të shpallur se çfarë do bëj dhe si do i bëj këto gjëra. Prandaj them që të dy kandidatët kanë edhe pluset edhe minuset e tyre. Më shumë unë besoj që zonja Harris ka entuziazmin e asaj pjese të Partisë Demokratike, por edhe të intelektualve dhe disa të një pjese të popullsisë gri amerikane, e cila në 4 vjet 2016-2020 të presidencës Trump kishte problematika dhe ngelje zhgënjur, sidomos kjo në qytetet kryesore amerikane, përmend këtu New York, Washington apo Los Angeles e San Francisco, por po të hymë në pjesën qendrore të Amerikës dhe ne shohim që Trump është më shumë dominues dhe Harris është më pak. Sigurisht që për të mbyllur këto boshllëqe të zonjës Harris, ajo mori edhe kandidatin për zëvendës president, i cili vjen nga këto zona, dhe por siç e theksova edhe një herë, ky do jetë një debat, debati i sonte do jetë, unë besoj, i pari por edhe i fundit mes këtyre dy. I pari, i fundit dhe vendimtar. Dhe vendimtar, sigurisht. Dhe vendimtar. Krisafi, faleminderit Alijaj, ju lutem qëndroni me ne, do të bëjmë edhe komente të tjera. E ndan këtë mendim, do të jetë vendimtar? Besoj se mund të jetë vendimtar. Është një debat që mund të jetë më shumë test për Kamala Harris sesa për Donald Trump.
Trump është një person, le themi, i njohur, ka kënë 4 vjetë president, kandidat një famënyre për 8 vitesh, kështu që nuk ka në një surpriz. Me të mirë, këshia të veta është një person që njëhet gjithdoj pjesë e Trump, le themi. A që nuk njëhet, si kështu thamë e parë, është Kamala Harris, jo vetëm pjesa e qëndrimit të saj mbi pjesën e dyshme të politikës amerikane, por mbi gjithashtu një test i madh për të për mënyrën si mund të bëj debat. Mbaj mend para 4 vitesh kur ka qenë kandidate në Partinë Demokratike, si debatuese ka qenë dështim total. Nuk la asnjë shenjë atko dhe mos gaboj të rroq nga gara pa futur në votime. Gjatë këtyre 50 ditëve që është kandidate demokrate, ka bërë vetëm një intervist me CNN, intervist 28 minuta ishte gjithë intervista, dhe ata e bëri me zënës presidentin, dhe ishte intervist dhe shumë problematike, ku gjithë mbetën më shumë të panjohur, dhe themi se sa e kishin njohur më shumë Harris, pra ka një problem debati, dhe themi, përgjithsi dhe problem komunikimi me publikun Kamala Harris. Edhe në klipet që kam parë nga fushatë që ka bërë në këto 50 ditë të fundit, shpesh herë ka, dhe themi, fjali qëndrime që janë pa kuptimi, një far kuptimi, dhe ka një problem në themit madhë komunikimin bitë gjitha. Kështë problemi madhë i saj, si përna themi do tjetë test. Dhe dyta është fakti që ajo mbanë në shpinë për mirë ose për keqë 4 vite të Joe Biden. Pra është të vështirë që të dali dikush le të thëtë që përplasë për ndryshimin kur ke 4 vite në pushtetë. Dhe ashtë me tepër që në këto 4 vite një prej natë anonimitetin e vetë, një prej detyrave që kishtë, ka qënë të mere me kufirë një gorë të shtetë bashkuara. Dhe një prej arsye pëse Joe Biden ishte duke humbur zjedhje, le themi, deri para dy muaj, që ishte kufirë një gorë i shtetë bashkuara. Kështu që, le themi, pesha që ka mbi krahë në këtë debatë shumë e madhe. Dhe është, le themi, është debati saj për ta fituar, jo debati Trumpit për ta humbur. Trumpi mund të bëjt vetë vetën, një farë mënyrë mund dalë barazim, le themi. Por Kamala Harris ka për detyrë të dali shumë mirë në një debatë të tilë, që të bindin ata i se njojnë, po të dali për para në, le themi, në sondajsh. Pse ka i dyshime për një grua? Në fakt, ma shpjegoj pak Odeli, si një grua në politikë. Unë besoj që të qenit grua dhe të qenit me ngjyrë është disfavori Kamala Harrisit, po ai sa është dhe favori saj. Besoj një ndër temat që do me të mbështesë do të përplasen zotërinë sonte do të jetë race the gender. Ka qëndrime ekstremiste qoftë Trumpit, qoftë të kandidatit zëvendësues të tij lidhur me problemet gender, pra problemet e grave. Vend si ka avancuar shumë në deklaratat që ka bërë dhe pasaj në disa është tërhequr, ashtu si është tërhequr edhe Trumpi, kur ka thënë që gratë që kanë abortuar duhet të dënohen penalisht dhe pasaj është tërhequr për këtë që ka thënë. Po them një rast. Ndërkohë që nga ana tjetër, Harris do tentoj ta gjykimin tim ta konsideroj Trumpin, sepse kështu e ka konsideruar në disa dalje të saj, si një person që i njeh, duke qenë se ka një background prej prokurori, si një person që i njeh tipat si Trumpi, se ka pasur shumë herë të bëjë me tipa si ai. Por, po e kategorizon Trumpin si sektori prokurorisë. Kështu që dhe, me shumë të drejtë kolegu thotë, jo, nuk ka qenë një person i debatit, do është totalisht e kundërta e Trumpit, sepse në backgroundin e saj, në historikun e saj, në kurikulat e saj, ka qenë prokuror, pa qenë gjithmonë në një backstage, le të themi, është marrë totalisht me një punë tjetër, sigurisht që të qenit zëvendës president për aq sa i ka takuar të bëj, e ka zhdëvjellsuar, po kjo mbase në një debat me një person, me një veteran televizionit si Trumpi, nuk do të mjaftonte. Por, ajo që njerëzit duan të dëgjojnë, përveç asaj që do tjetë abuzimi me fjallën dhe inflacioni në këtë debat, unë gjykoj që ritheksoj, tema ekonomisë do të vazhdoj të mbetet krye fjallë dhe krye temë, edhe Harris i gjykoj që do të adresoj çështjen e kostos jetës, edhe së të mos të ati shqetësimi që doli post-Covid me të varfrit edhe me ekonomi në përgjësi. Kjo është një gjë. E dyta, siguri që ndrimi ndaj emigracionit është një temë shumë e rëndësishë, pavarësisht se Amerika është një vënd i ngritur mbi emigracionit, varet se si e adreson në fakt dhe do tjetë një temë e cila do debatohet gjatë kam iden, por ndërkohë gjykoj që zëvëndësi i Harrisit, profesori i bardhë, në qofë që zgaboj katolik që Harris ka zgjedhur,
është nga një shtet që është prap swing, është gjetja e duhur, sepse ai ka ditur profesor, madje nuk është swing, ka qenë republikan shteti nga ku vjen kandidati për zëvendës i Kamala Harrisit. Ka ditur të mund disa herë republikanët në shtetin e tij si guvernator, dhe kjo ndofta e bën më le të themi më bashkëpunuese, më bashkëvepruese çiftin president, kandidat për president dhe zëvendës president. Ndërkohë që nga ana e republikanëve, republikanët janë one showman. Unë e dëgjova kolegun tim të vjetër që tha që kanë qenë demokratët një çik të shpërndar. Jo, thjesht demokratët nuk janë one showman. Ka një fond të madh të ngritur nga familja Obama, ka një fond të madh të ngritur nga familja Clinton, ka një fond të madh të ngritur nga vet Biden, dhe atë çka Kamala ka ditur të ngrej nga momenti që është nominuar, dhe kjo e bën të gjithën të rrezikshme përballë republikanëve. Kamala nuk është vetëm, sepse është edhe në filozofinë e tyre që nuk mund të jetë një one show man ose one show woman, ndërkohë që është totalisht e kundërta për kampin tjetër. Kështu që të gjitha këto gjykoj që do ta bëjnë shumë interesant debatin, po ajse do të bëjnë shumë interesant. Le të japim valencat e këtij debatit, po jo domosdoshmërisht çdo gjë do të varet nga debati i sotëm. Gjykoj që do të ketë ende zhvillime. E rëndësishme është që ata 50 milion vetat që qytetarët që kanë parë debatin e parë me Biden do të jenë të paktën 60 milion këtë herë, dhe kjo flet realisht për një interesim në fakt edhe për një nxehje të temperaturave. Nga ana tjetër, gjykoj që situata atje është menduar që do të ishte më e nderë. Kanë qenë gardat nacionale ose kombëtare të në gatishmëri në një farë periudhe për të kuptuar që përplasja do të vijë dhe do të jetë një përplasje normale e një vend e vendit më të madh demokratik në botë, apo do të krijoj tensione të cilat sollen në një veprim të pahishëm dhe totalisht të dënueshëm siç ishte ajo e janarit të pas zgjedhjeve të fundit. Kështu që gjykoj që pavarësisht gjithë tendencave të Trumpit për ta quajtur the laughing Kamala or the laughing lady, pra gruaja që qesh në kuptimin, në konotacionin negativ, shpresoj shumë që si ish prokurore të Kamala të ditë të qëndroj qofte dhe ofendimeve personale, duke u fokusuar në fakt e ka jo që ka tentuar të fokusohet ka disa kohë, dhe në gjykimin ti modest ka bërë mirë. Kamala është e ardhmja, dhe sigurisht Trumpi që është njohur, është ditur se kush është, ka dhënë atë që ka dhënë, sepse ka qenë president, është e shkuara. Do ta shohim nëse Kamala do të jetë ardhur. Shiko, mund të them, ja, mund të them diçka. Po, e shikoj në debat, ajo është kjo publicitet, po ju lutem diçka për të kuptuar don, sepse për shembull, jo vetëm në Shqipëri, po kudo, Amerika perceptohet si New Yorku, Hollywoodi, San Francisco, por Amerika është Amerika e brendshme, pra shtetet e brendshme, të cilat edhe në nivelin kulturor janë më ulët se këto 3-4 vendet që ne i njohim edhe nga televizori. Dhe ky votus nuk është në kapacitetin intelektual për debatet intelektuale. Unë mund t'jap një rast ku kam qenë prezent vetë në Michigan, ku erdhi Clintoni dhe mblodhi 2000 intelektual të Michiganit. Hillary, në debat. Dhe mblodhi 2-3000 vetë që fliste për çështje filozofike etj. Ndërkohë, mas një javë erdhi Trump në një stadium të madh, dhe një nga gjërat që ai bëri dhe prandaj fitoi në Michigan ishte çështja e një qyteti të vogël aty, por në fakt një qyteti i cili kishte probleme me ujin e pishëm. Pra fëmijët, nga që tubat e ujit nuk ishin ndruar prekosh, kishte një epidemi të madhe kanceri të fëmijëve nga tubat e ujit ndotur. Dhe ai e preku këtë çështje, ku Clinton ja po dhe të tjerë nuk e kishin prekur fare këtë çështje. Erdhën pra folën dhe s'folën fare. Folën për çështje Afganistanit dhe etj. Trumpi tha, shikoni, këtu tha po vdesin fëmijët tha nga uji. Pse duhet ne të çojmë para në Angola apo në Somali, ku ne po na vdesin fëmijët me ujë për ujin këtu? Pra kapi një pik apo kapi një situatë tema shumë të prekshme për këtë lloj shtetesh, të cilat
nuk kanë luksin të merren me filozofi, duan punë, duan shkojnë, duan atë naftën ta kenë sa më të ulët, duan shërbimin shëndetësor ta kenë sa më të pranueshëm. Pra, Amerika është mesi i saj. Aty janë votat. New Yorku dihet, nuk e do Trumpin, nuk ka për të votuar për Trumpin. Edhe Massachusetts, pak a shumë, po vendet e tjera të brendshme, aty do jetë lufta, mendoj unë, më e madhe. Dhe duhet të them që atë që tha Mimi, që demokratët janë në ekipe të tjerë, nëse republikanët janë në one man show. Në fakt, republikanët kanë një lloj transformimi dhe të gjithë flasin sot që aty është një parti e Trumpit, nuk është më një parti republikane, është një parti e Trumpit, e ka rikonfiguruar partinë. Dhe po ti shikosh për shkakun dhe kur ishte president, njerëzit që vuri. Kujtojnë këto partitë kryetare. Patjetër, po patjetër, ato janë modelet, modelet e shumë merren, se nuk shpiken nga hiçi. Është një model diku merr dhe funksionon në shumë vende të tjera. Kështu që edhe Trumpi ka krijuar një lloj profili, një lloj partie republikane të vetëm, nuk është më ajo e dikushme. Ne partitë tona kemi patur gjithmonë partitë kryetare, më thën drejtën. Këto 100 vjet po. Po ashtu është. E kisha fjalën për këtë të fundit sidomos. Vetëm një fjali, vetëm një fjali ashtu, vetëm një fjali. Mund të shtoj kërkosh ndjes, një fjali vetëm. Shiko, me që jemi këtu tek One Show Man. Harris e ka shumë të vështirë detyrën në këtë rast, sepse nga njëra anë duhet të tregoj besnikëri ndaj presidentit të sotëm të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe shefit të saj, okay. Dhe nga ana tjetër duhet të tregoj që do distancohet sepse do flas për gjëra të reja, do flas për ndryshim. Edhe kjo mbase është gjëja që e vë më shumë në pozitë se çdo gjë tjetër. Pavarësisht se si i ka bërë administrata Biden punët, i ka bërë mirë, i ka bërë keq. 4 vjet nuk janë shumë, sepse në përgjithësi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kur një president fiton e mban në mandatin për dy mandate. Pra rri 8 vjet. E kundërta është ekspsion. Kështu që, por kjo do të ishte, por ky është pozicioni i vështirë i Kamalës, ndërsa për të tjerat unë gjykoj që me pak menaxhim do dali barazim sonte. Po, reali. Tani të kontestoj një dy gjëra të vogla, se Trump ka vite që portretizohet si njeriu ekstrem. Ai është rreziku i madh për demokracinë amerikane. Por gjuha që përdoret kundër Trump, mënyra se si është sulmuar Trump, mjetet me cilat është sulmuar, janë përdorur institucionet kundër Trump, është censuruar media kundër Trump, dhe këto janë të paprecedenta në historinë amerikane. Çfarë ka prodhuar në fakt tek votuesit amerikan, sipas një lexova një sondazh shumë interesant të publikuar nga New York Times, që njihet si një media pranë të majtës, dhe thoshte është duhet të ngri alarmin skuadra e Harris, sepse votuesit, shumica e votuesve amerikan e shikojnë Harrisin si ekstremiste dhe Trumpin si një politikan që është më afër qendrës. Pra politikat që ka ndjekur Harris dhe politikat e majta perceptohen më shumë nga votuesit amerikan si politikat të ekstremit. U përmend në këtu për shumë politika woke, day, që është një tjetër ideologji që përfshin ky diversiteti, barazia, përfshirja, dhe këto tashmë kanë zënë vend, kanë zënë rënj si ideologji ose teza të natyrës ekstremiste. Dhe ky lloj largimi i të majtës amerikane, duket se ka sjell Trumpin më afër qendrës, dhe politikat për cilat ai flet, për çështjet e ekonomisë, janë politikat të cilat gjatë kohës së ushtrimit presidencës ka prodhuar rezultate reale, ai ka përmirësuar realisht ekonominë amerikane, e ka përmirësuar me shifra që nuk mendoheshin se do të arrijeshin. Dhe kundër këtyre politikave nuk kanë dalë dot demokratët. Po ashtu në politikën e jashtme, Trump fillimisht u paraqit si një person, u demonizua botërisht. Pra, kur vinte Trump president, do të ndodhte hataja. Në fakt, bota ishte më i qetë gjatë kohës që Trump ishte president. Vërtet, ai kishte atë formën arrogante që nuk përcillej lehtë. Mirë po, në thelb, në substancë, politikat e tij arritën një lloj ekuilibri dhe paqe në botë.
Për shembull, kërkesa e tij për NATO-n që ta rinte të rriste buxhetin, ta çonte në 2%, pra ti bënte vendet evropiane bashkëpjesëmarrëse në sigurinë, ishte një politikë e duhur, siç po edhe rezulton dhe sot, apo jo. Por ai atëherë shikoi si kërcënim për NATO-n. Ndërkohë nga ana tjetër ku jemi sot, 2% që ishte tjetër. 3, po them pra, çasja e tij për të kërkuar vendeve, nga që kam qenë vetëm. Çasja e tij për të kërkuar vendeve evropiane që të rrisnin buxhetin për NATO dhe të merrnin përgjegjësisht, çasja e duhur. Ndërkohë foli kundër NATO. Sepse Biden nuk u tërhoq nga këto politika. Dhe sot po të shikojmë. Po, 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 dhe në rrafshin ndërkombëtar, Harris ka një bagazh shumë vështirë për të mbrojtur. Shikoni se në çfarë krize botërore jemi sot. Tërheqja e Amerikës nga Afganistani ka prodhuar një kosto shumë të madhe. Një nga këto kosto është detrimërimi ndoshta i Rusisë për të ndërhyrë, për të shkuar, për të avancuar në Ukrainë për tek Krimes. Status quo-ja që u la për një kohë gjatë në Krime duke menduar që Rusia nuk do të avancante. Ku jemi sot? Autoriteti i lëkundur që pati Biden në raport me Netanyahu. Sot flasin për mundësinë e një konflikti në nivel rajonal dhe që mund të shtrihet dhe për tej. Flasim për rajonin. Kemi një rajon ku Serbia është fuqizuar edhe më shumë si faktor destabiliteti, jo stabiliteti në rajon. Është afruar më shumë me Rusinë, nuk është afruar më shumë me Europën. Kështu që ky bagazh është realiteti. Do të flasim për politikat reale, jo thjesht si shiten apo si përpiqen për të përcaktuar. Si e duke shkuar së bë, këto janë bagazh me cilën Harris duhet japi llogari përpara votuesve amerikan dhe atyre që ndjekin politikën zgjedhjet në Amerikë. Nga ana tjetër së brendshmi, përdorimi i gjukatave kundër Trump ka qenë fakt pas atentatit që u bë Trump, ne patëm një tërheqje nga gjukata, pra ishte tregonte qartësisht një vendim politik edhe për të zbehur, jo të zbehur, por për të zbutur gjakrat që ndezën pas asaj ngjarje. Kemi letë ngjarjen e fundit me Google. U desh Google të pranonte se kur kërkohej për atentatin ndaj Trump, vinin vetëm faqet që lidheshin me Kamala Harris. Letra që bëri Mark Zuckerberg që pranoi censurën, jo vetëm gjatë kohës pandemisë, po veçanërisht censurën ndaj Trump me kërkesë të Departamentit Shtetit. Kemi atë që ndodhi me rjetin e famshëm Twitter, pasi e mori Elon Musk, ku dolën qartësisht censura që ishte bërë ndaj Trumpit. Pra të gjitha këto, qytetarët amerikanë i shohin edhe bën një lloj drejt peshimi të asaj që ndodh, dhe prandaj kjo ka sjell Trumpin të shikohet si një njeri që është më afër qendrës, ndërsa Harris si një njeri çuditërisht dhe për New York Timesin që identifikohet si më e polarizuar pra, më afër. Pra në mënyrë është viktimizuar, po bën rolin e viktimës Trump dhe tani po përfiton nëpërmjet kësaj. Kjo është ideja. Pra, po bën rolin e viktimizuar. Ai është viktimizuar, ai nuk është thjesht rol. Populli amerikan mendon se ka një konspiracion kundër Trump. Pra, thuaj çfarë duash. Dje për shkak apo për dje, gjykata e New Yorkut vendosi që atë pagesën që ai do bëje për të hash money ta bëjmë mbas zgjedhjeve. Sepse nuk doj që të krijoj precedent. Dhe ka një frymë në popull që të gjitha gjërat që bëjnë kundër Trump është konspiracion. Që mund të jetë vërteta, që mund të mos jetë vërteta, po fakti që janë sulur në këtë lloj fokus, i bëjnë njerëzit të thonë jo, ja bëjnë kastile për punë politike. Kështu që kjo i ka dhënë avantazh, si i ka forcuar shumë bazën. Jo, desha vetëm Dick Cheney ta cilësoja dhe do ta lexoj cilësimin që të mos gaboj. Jo e thën me fjalët e mia. Dick Cheney. Dick Cheney i cili pardon, me zëvend, i cili me paratë e shtetit amerikan. President republikan. Patjetër i cili fuqizoi kompaninë e tij që ishte president i kompanisë apo jo. Dhe krijoi atë Blackwater apo ashtu diçka. Më pëlqen shumë gjykimet që janë. Jo, jo, demokratët pastaj vendron kush do media amerikane, jo. Dick Cheney po citoj. Nëse ne kadër këtu si asgjë, ju lutem që Trumpin si kandidat për president, aty vjen diskutim kush u dishte Amerikë. Po e citojnë, Trump u përpoq të vjedhë zgjedhjet e fundit duke përdorur gënjeshtra dhe dhunë për të mbajtur veten në pushtet. Pasi votusit nuk e kishin votuar, ati s'duhet t'i besohet më të vinë pushtet për sëri.
Po, me këtë kam thënë përgjigje. Ju shumë jeni dakord, po thotë Dikçeni apo jo? Dikçeni. E ke parë filmin Dikçeni ti? E ke parë filmin? Shikoj atë filmin. Patjetër që për, kam parë. Për paratë që paratë e taksave amerikane, të cilët shkon për kompaninë e tij. Ti në Irak apo jo? Do kisha shpres, do kisha dashur ta thosh atë kur Dikçeni ishte në pushtet. Dhe Dikçeni i cili, Dikçeni i cili sulmoi Irakun pa asnjë lloj. Zotri, ka qenë zëvendës i presidentit Bush. Edhe një tjetër. Po më dhe Bush ishte kundër Trumpit. Po s'ka jo, por nuk e ka domethënë se do dalë sikur kundër Trumpit. Dikçeni, i cili sulmoi, ka qenë një lider i presidentit Bush, lutem. Me fakte false, të cilat u vërtetuan pra, botërisht. Nëse Dikçeni ka bërë diçka, Dikçeni Gjeneu apo e ka bërë me bekimin e presidentit Bush. Të lutem, a Gjeneu për Irak? Nëse ka në një koment për presidentin, a Gjeneu për Irak? Do të pyesim për Irak, si demokratët. A Gjeneu për Irak? Nuk e di atë. Po jo, si ta jo ta. Për Irakun gënjë të gjithë një varg. Po drejtë pra Dikçeni ishte kryesori. Dikçeni ishte kryesori. Gjeneu, një botë tërë, është pranuar se demokratët. Nuk është nuk është është në një sekret. Dikçeni gënjeu për Irakun, ajo dihet. Administrata e Dikçenit gënjeu për Irakun. Pozicionin e Trump brenda republikanëve. Kjo shpartalloi një dynjë të tërë apo? 93% vazhdojnë. Jo, po di se ka. Sa ka dashur. Vetë të kalojmë publicitet deri kthehemi. Do i rikthehemi edhe një herë sondazheve, do të shohim shumë shkurtimisht për të kuptuar edhe një herë për të pyetur për shumë panelistët nëse ka precedent, kur gara është kaq e ngushtë, çfarë ka ndodhur në rastet e tjera? Don Trump nuk është ngushtë. Kupton, a? Deri tani difozërinë filloi pak më vonë. Kam dalë apo jo? Deri tani. Deri tani. Deri tani, po. Deri tani po. E kam shoj. E kam me filxhana Uronin? Po, unë mendoj shnoj. E di ajo, sa që i them unë kështu i det. Kemi kafe. Të shnojmë sot dhe pastaj të mblidhemi pas nëntorit. Publiciteti kemi shpejt. Politika e jashtme nuk shihet si pika më e fortë e Kamala Harris, ashtu si edhe çështjet që lidhen me ekonominë, por ish prokurori e Kalifornisë ka arritur të pozicionohet mirë përballë publikut amerikan. Ekspertët vlerësojnë se 59-vjeçaria ofron një vizion optimist për të ardhmen e vendit dhe deri më tani i ka përballuar me sukses fyerët e rivalit Donald Trump. Ajo trashëgoi gjithashtu infrastrukturën e fushatës mbarkombëtare të presidentit Biden, përfshirë zyrat në terren, si dhe ka arritur të mbledh donacione të shumta. Mosha është një tjetër faktor që po përdoret në këtë fushat, dhe zonja Harris shihet më energjike se 78-vjeçari republikan, duke përmbysur kështu strategjinë që vetë Trump përdori kundër Biden. Harris gëzon mbështetje të gjerë të votuesve të femra me një përsi prej 15% ndaj Trump, po ndërkohë, fushata e saj nuk ka rezultuar efikase tek emigrantët, pasi ashtu siç nuk pritej, te votuesit latin, demokratia ka mbështetje më të ulët se rivali i saj. Okay, kjo për fushatën e Harris, por le të shohim pak edhe një herë sondazhin. I përmendëm në fillim të emisionit, i tha për ne edhe Artan Harreqia i VOA-s, i Zërit Amerikës, ishim në lidhje drejt për drejt. Shohim dy sondazhet e publikuar 24 orë të fundit në SBA. I pari është sondazh i publikuar nga transmetuesi publik amerikan, që tregon se Kamala Harris është në nivelin e 49%, ndërsa Donald Trump në nivelin e 48%. Pra, sipas sondazhit, kandidatja demokrate është një pikë për para. Shohim në të dytin, e botuar dje nga New York Times, ish presidenti Trump u theq me një pik, është sondazh i mbajtur me datave 3 dhe 6 shtator, tregon se Trump ka 48% mbështetje votuesve amerikan, ndërsa zëvendës presidenti janë mbështetet nga 47% e votuesve të shteteve e votuesve në SBA. Pra, një garë kokë më kokë, është diçka që kemi thënë edhe përmendur disa herë, e vështirë për të parashikuar rezultati. Dy pyetje kam dhe do shkoj tek Aliaj. Së pari, si shpjegohet që diferenca mes Trump dhe Harris u ngushtua kaq shumë më një herë pas hyrjes së Harris në lojë? Dhe po të rikthehemi tek precedentët. Si kanë qenë zgjedhjet e nëntorit, nëse një muaj e gjysmë thuajse përpara ka qenë ky rezultat, pra kaq i ngushtë. Kemi precedent si ka dalë rezultati, nëse ju kujtohet. Do ndalem tek pika e parë, fillimisht pse zonja Harris e ngushtoi ndjeshëm diferencën dhe në disa sondazhe ajo kryeson me një pikë dhe në disa sondazhe, siç e paraqitet dhe ju, ajo është në një diferencë me minus një pikë.
Çështja është mosha e sajeri, i cila u përmendet edhe ju, e përmendet edhe ju në materialin që sapo dhat, krahasuar me atë të ish-presidentit Trump. Nëse ju kujtohet, Donald Trump thonte Sleepy Joe për presidentin në detyrë të Shtetet të Bashkuara të Amerikës. Këtu kishte parasysh moshën e tij të madhe dhe Trump, duke qenë 78 dhe Biden 82, pra Trump ishte më i riu, pra në mes këtyre dyve. Ndërsa tani Kamala Harris, zonja Harris, është me një moshë shumë më të re se Trump dhe sigurisht ka edhe energji më shumë. Kjo është, besoj, është momenti më i rëndësishëm që duhet të nënvizojmë, por kemi edhe një fakt atë që ju e thatë, që si shkojnë zgjedhjet në këto raste. Frika ime është që në qoftë se zonja Harris fiton me shumë pak diferencë, kam frikë që mos përsëritet 6 janari i 2021-shit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ky është i vetmi, kjo është e vetmja pikpyetje në mendimin tim, sepse nëse ju kujtohet edhe në 2020-ën, pra 2020-ën kur fitoi Joe Biden, presidenti aktual, në janarin e 2021-shit u sulmua Kongresi, pra tempulli i demokracisë amerikane, dhe diferenca ishte më e madhe në fakt. Pra nuk ishte diferencë e vogël fitoria e Joe Bidenit. Sepse debati që karakterizoi politikën ishin u votën votat, nuk u votën votat, ëh, ishte momenti kur në Shqipërinë e thoshim në vend të bëhet Shqipëria si Amerika, më duket se u bë Amerika si Shqipëria. E mbaj më shumë mirë atë periudhë ku duket sikur ishin transportuar atje diskutimet tona. Shiko, unë nuk e besoj një gjë të tillë, por çështja është që në gjithë këtë situatë ne do kishim të dhëna shumë të mëdha se sa pretendimet e Zotit Trump për vjedhjen e votave. Dhe nëse ju kujtohet, ai mendonte që vjedhja e votave kryesore është bërë në votat që janë dërguar me postë. Por nuk kishte asnjë të dhënë konkrete. Ka patur edhe kontestime gjatë numrimit, ëh, mbajmën që edhe në qendra votimi, mbështetësit e Trump kanë hyrë në qendra numrimi, ka patur rrëmuja karakteristike shqiptare. Në Georgia, për shembull, ka pas probleme shumë më të mëdha se sa në vendet e tjera, por në qëse më lejoni, unë do doja pak të kthehesha tek debati juaj për çështjet e politikës si ashme. Unë mendoj që si Donald Trump, si zonja Harris, që të dy kanë plus minuset e tyre. Duhet përmendim këtu faktin që Donald Trump pati problematikat më në politikën e jashtme amerikane gjatë presidencës e ti, e para u tërhoq nga marveshja me Iranin për armët bërthamore. E dyta, Donald Trump ishte personi, pra administrata e Donald Trump ishte administrata që negocioj me talibanët tërheqjen në Afganistani. Është tjetër që gjatë periudhës së Joe Bidenit, ajo tërheqje u bë shumë kaotike dhe krejt e pa organizuar, por duhet të theksojmë faktin që administrata Trump bëri negociatat me talibanët për tërheqjen në Afganistani. Tjetër, unë besoj që qasja e Donald Trumpit dhe dështimi i tij në takimin e Helsinkit me Vladimir Putin është kjo pasoj që ne kemi sot në Ukrainë dhe trimëria e Vladimir Putin. Por Donald Trump nga ana tjetër bëri shumë mirë që zgjoi aleatët e NATO-s me çështjen e 2%-shit. Zonja Kovelli ka qenë ministre e mbrojtjes dhe besoj e kujton që gjatë periudhës së kancelares Merkel, Gjermania, që është fuqi botërore, e kishte buxhetin për ushtrinë jo më shumë se 1.5% të GDP-së saj. Dhe vetëm në 2026-ën është marrë si angazhim nga qeveria gjermane që do shkoj në 2%. Dhe kështu edhe gjitha vendet e tjera të NATO-s, të cilat nuk
e shkonin dhe nuk e plotësonin angazhimin që duhet shkonin tek 2%-shi. Pra, dhe kjo është një problem shumë i madh dhe un këtu i jap të drejtë, i kam dhënë të drejtë figurës së Donald Trump, kur ai bëri presion ndaj aliatëve të NATO-s. Mos harroni që amerikanët ishin të parët që vunë alarmin për rrezikun e pushtimit të Ukrainës dhe Gjermania i fali Ukrainës, i dhuroi Gjermanisë Ukrainës 5000 helmeta, sepse askush nuk besonte që Rusia do sulmonte Ukrainën. Gjermanët mendonin që është business as usual kjo punë dhe amerikanët po e bëjnë këtë thjesht për propagandë, për interesat e tyre të ngushta. Kur ndodhi situata, sot Gjermania është vendi i dytë pas Amerikës që furnizon Ukrainën me mjete ushtarake, por ndodhi situata dhe jemi në këto situata që jemi. E kuptoj, rikthehemi deri së garës kokë më kokë. Krisafi, do të shtojë diçka? Jo, vetëm doja t'i thoja ca gjëra. Krimea nuk ndodhi gjatë kohës së Trumpit. Ndodhi përpara Trumpit, apo jo? 2014. Apo thoni që Ukraina është pasojë Krimeas? Asadi me Rusin, sepse kush e mbajti Asadin? Rusia mbajti gjatë cilës periudhë? Gjatë kohës Obamës, pra. To kanë ardhur në vazhdimsi. Dhe të rreqja nga Afganistani. Dhe flasim pas 3 vitesh ushtrimit të presidencës të Bidenit, çfarë ka bërë Trumpi më përpara, dhe sikur presidenti Biden nuk ka ushtruar detyrën, kjo nuk ka kuptim. Prandaj thashë që presidenti Biden dhe administrata demokrate, pavarësisht se teorikisht fillimisht gjatë fushatës e shënjestruan Trumpin si rrezikun e madh për botën, kur erdhën vetë në pushtet nuk bën ndonjë ndryshim. Përkundrazi, edhe pse Trump ishte angazhuar edhe në këtë qasje në e politikës të jashme që duke gati-gati si kur bënte biznes. Por ndërko, demokratët nuk është të bëndë një diferencë në këtë kuadër. Pra asë nuk ndërmorën hapat ndryshëm, asë nuk shënuan do një këthes 180 gradë. Po, por deklaratat në përgjithësi dhe Trumpit kanë shqetësuar gjithë botën, sepse ajo perceptimi që është krijuar është Amerika e Trumpit do merret me veten e vet dhe do të harrohet, ajo. Ram dakord që në formë Trumpi ka politika proteksioniste që ka ndaj demokracive më të dobta. Në realitet, po të shikojmë politikat, nuk ka vend për të patur të njëjtën frikë ose shqetësim që shkakton fjala e tij. E para, e dyta, të mos harojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një shtet i cili ka mekanizma shumë të fuqishëm të ruajtjes së balancave të pushtetit. Ka Kongresin, ka Senatin, ka Ushtrin, është Departamenti i Shtetit, sepse mos harroni që Trump ka pas edhe një perimetër shumë të madh sigurie që rrethonte, ne kemi parë shumë njerëz brenda stafit të tij që kanë lëvizur në administratë, janë shërbimet inteligjente. Pra, është gjithë ky mekanizëm që shërben si një jastëk sigurie. Dhe ka shërbyer si një jastëk sigurie. Por nuk kemi parë politika të tilla që të kenë tronditur themelet e politikës jashtme amerikane. Pyetja është, çfarë garancish kemi që nuk do të shohim? Mos lëvizjes së politikës jashtme amerikane gjatë presidencës Biden. Besonte kjo gjë? Që nuk do lëvizet gjithsesi? Po, përpara, meqense e hapi këtë dhe pastaj shkoj tek. Unë besoj që tema e politikës së jashtme do të zgjidhë një vend shumë të vogël. Pra Trumpi flet, po në fund fare nuk i bën ato që thotë ose nuk i ka seriozisht ose jo në mënyrë as radikale, që ndron kjo e para si ka të gabuar. Amerikanët të mesëm i intereson pak ose as pak politika e jashtme e Shteteve Bashkuara të Amerikës. I interesojnë çështjet e brendshme. Ai është një vend kaq shumë i madh, edhe interesi i qytetarit të mesëm, sipas në mënyrë të drejtë asaj që Aroni tha, i intereson pak ose as pak politika jashtme e Shteteve Bashkuara. Dhe kjo bën që në debatet midis gjatë fushatave elektorale, politika e jashtme të zër pak vend. Gjë që besoj do të ndodhë edhe sonte. Thënë kjo, unë isha plotësisht dakord me komentin që zoti Alia i bën, sepse gjërat nuk janë ashtu siç duken, janë shumë të komplikuara dhe mbrapa skenave ndodhin gjëra të tjera të cilat ne ose nuk i mësojmë ose nuk i dim, por
Një gjë që e bëri Hillary Clintonin të dështonte ishte një ngjarje e trisht që ndodhi me një nga ambasadorët e Shtetit Bashkuara të Amerikës në një vend të Magrebit. Në Libi. Që vuri në pikpyetje sigurinë e një qytetari amerikan, pra e shikojnë në këtë këndvështrim dhe shumë çka tjetër. Kështu që kjo e vuri në pikpyetje të madhe kandidaturën e saj dhe ishte një nga gjërat më minuset më të mëdha që ajo pësoi gjatë fushatës. Nga ana tjetër, po Krimea u pushtua në 2014, po kur erdhi presidenti Trump në pushtet nuk është se e zgjidhi çështjen e Krimes. Krimea vazhdoi të mbetej e pushtuar për 4 vjet, pra e të presidencës së tij. Pra varet nga këndvështrimi që e shikon, është shumë relative kjo gjëja që jemi duke thënë. Jam dakord me atë që thoni ju. Ai thotë, "Shiko, del dhe thot, unë për 24 orë do të zgjidh gjitha gjërat me Mr. Putin, me Iranin, me Talibanët." Jo, nuk do mund ta bëj këtë gjë sepse nuk e ka shkopin magjik, nuk është Zeusi. Interesat përplasen, situatat janë ngërthyer, janë gatruar shumë në glob, kështu që do t'i duhet kohë dhe nëse dhe jo domosdoshmërisht do t'i zgjidhë të gjitha. Është e vërtetë dhe ana tjetër që Harris nuk është prononcuar pothuajse asnjëherë për çështjet politike të jashtme. Dhe kjo mbase është një minus për të dhe shpresoj shumë që do të mësojë dhe do ta mësojnë se si duhet të përgjigjet disa çështjeve kardinale që mund të dalin për të diskutuar si temë sonte. Por unë gjykoj që bota sot vjen me një pasiguri të madhe. Luftrat për shembull do dorë një përgjigje. Ukrainë, Gaza dhe kjo gjithsesi do të krijonte një presion të madh ndaj qytetarëve të zakonshëm amerikan edhe për të mundësuar një le të themi një ndriçim të situatës së mbar botërore. Tani 2%, 3% personalisht un kam qenë në dy samite me presidentin Obama dhe në një half summit me presidentin Trump. Zotëriti kam takuar personalisht dhe kemi qenë po kaq pranë sa jemi ne sot bashkë në tryezë. Mund të thosha kuriozitete sa të doni. Po në thuaj, po. Kuriozitete sa të doni, po. Një dy qasje totalisht të ndryshme. Se, madje surprizu se, kur të gjonë sot i ndrap, krasuar me seriozitetin e presidentit Obama. Por, nga në një herë, dhe di populli shqiptar, thot shikoj gunën, shikoj punën, mos i shikoj gunën, dhe kjo mund të ishte e vleshme po, edhe në rastin e zotëris. Po thua që tërkonte për Selena më shumë. Po tërkonte për Selena më shumë. Leta impostojmë kështu. Fiks, tërkonte për Selena më shumë. Dhe kjo, por nga ana tjetër, ai diti të vërë nën presion vendet për të rritur buxhetin për mbrojtjen dhe kjo ishte absolutisht diçka pozitive, vuri në dyshim eficiencën e NATO-s, në një kohë që Shtetet Bashkuara të Amerikës japin 70-74% të buxhetit total të NATO-s dhe nuk dhe me të drejtë do të thotë po mirë, unë tani bëj këtë gjë, juve rrini bëni se hir dhe bëni sikur jepni mend. Domethënë ka disa gjëra që me të vërtet ja vlejtën që të konsiderohen gjatë politikës. Është pragmatist. Pa tjetër, po vlen pragmatizmi. Pragmatizmi është pjesë e establishmentit, pa tjetër. Por, unë besoj shumë që ekonomia do tjetë kryefjala e debatit dhe është në logikë, është normale që një Amerikan të votoj për ekonominë dhe për qepin e vetë. Për te diskutimit nëse do rihynë në diskurse bashkuara me Iranin për programin bërthamor apo jo. Dhe gjithsesi do të shikojmë disa zhvillime mbas debatit që mund të ekuilibrojnë këtë ekuilibër të brisht që ka sot, sepse besoj që do të ketë disa ngjarje. Për shembull? Jo, disa ngjarje, do të ka zhvillime çdo ditë, shumë bota sot është shumë në. Për çfarë ngjarjes? Po ngjarjet mund të jenë, ku diun, një anë pushim në lindjen e mesme, mund të ketë zhvillime të tjera që administrata Biden do të mundohet të realizojë për një periudhë shumë të shkurtër. Asi nuk është i pagabushëm, gjo administrate dhe presidentave, pavarësisht se sa të përgatitur dhe të pushtetshëm kanë qenë, pa tjetër që në përkorsin e tyre kanë bërë gabime dhe këto amplifikohen nga kundështarët politike dhe mundohet të zvoglohen nga mbështetësit, por gjithsesi gara... Në një kuriozitet, në e më tosh, apo... Shumë interesante. Përpara, në thabë për të leva, kaq. E di si është, ne thoshim, sepse këshu ishte në fakt, për krye shqiptaren e shqiptarve nën Terezën që i fliste njerëzit pushtetshëm në emër.
këtë që bënte dhe zoti Biden atje pavarësisht se Biden apo Trump? Trump. Pardon, zoti Trump, ndjes. E fliste, i fliste tryezës në emër, sigur të ishin shok lagje. Kjo sigurisht që të intimidon, të intimidon, ja, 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 në një summit, kancelarës Merkel nuk mund të thoshe Angela, këtë e bënd të vetëm Trump. Ka pikë se më duke të bënd të edhe një tjetër, Berlusconi rame pa. Ja, jo në atë tryez. Shokci dhe nuk e kuptuja ishte Merkeli, apo ishte shokci? Jo, jo, jo në atë tryez, në atë tryez asë njëherë. Qëpër përthoje? Nuk e kuptuja mje. Që se mbajnë mënd, zoti Rama, tashi që përfajson Shqiprin, nuk përfajson Amerikën, që ti lejoj vetës të tila shakara për shëmbull, për para 2 vitesh, ta, kur erdi, ose 3 vitesh, kur erdi Shëlc, ta shkova për takuar Shëlc edhe fillim më dukë si kur pash Merkelin. Pastaj, duke u afruar, filloj të merte më shumë pamje në një burri, pavarësisht se ishte me pantalona, filloj tale, do me thonë. Edhe bërë publikisht, s'pati asnjë problem. Kështu që... Jo, Shëlc është mbi emri, zotëris. Lejon me gjithë autoriteti që i buron nga vëndi... Shëlc është mbi emri, zotëris. Nuk është emri, zotëris. Unë thash që fliste në emër. Pa ju ta me dy personalitete, se s'ka rëndësia i tretë në emër, nuk i ullet autoriteti tjetër nëse i tretë në emër, se sa kur... Pa tjetër që i ullet, janë dy gjërat ndryshme. A i quajti presidentin Trump kërcënim për gjithë njerëzimin dhe demokracin, kryeministër Rama? Për demokracin amerikane, pak po e sigur që ka qenë. Për botën, për botën, tha. Jemi për Trumpin. Kondeli po është qartë mendimin e saj për Trumpin. Mirë, po edhe më ndrojë, me se ka parë ka ndruar mëndja. Për i kërinisht, presidenti Trump. Presidenti Trump ka ndruar mëndja. Rama o presidenti Trump. Nuk do ta bëjmë atë që bëri në shpeshpina me Capitol Hill. Oke, rikemi Garës. Pse ka që fort, Gara? Si e shpegon? Shka në ratë parë. Pse mbush e gepin shumë shpejt? Kam përshtypjen që momentin që u lajmërua që dhe ishte ajo kandidatja demokrate, pati një loj momentumi, një loj entuziasmi, energjie, që edhe po të shikoj e mediat amerikanët duke si ku e këshin fituar të shmëgarën dhe kështë mbaruar. Dhe një famë një pritej që të mbyllë të atë loj hapsire që këhendeku që kështë me Biden, se Biden ishte kam përshtypjen shumë keq në themin dhe sondajë, në moment javë të fundit të ti dhe në sondajë ishte shumë keq, ishte një distancë shumë madhe. Dhe nuk diskutojme fare jo të humbja ti, po dhe në ato swing state ishte tërsisht i humbur një farë mënyrë. Dhe nuk e shonë një qudi që ka mbyllur e temi hëndehu. Në kam përshtypjen që gjithdo gara amerikane, pak ajse kam paru në 20 vitet e fundit, në muajnë e fundit këshu gjitha një loj duke në farë një farë mënyrë nga ngushtohen rezultatet. Dhe sondajet e fundit, pak në ditet e fundit, të regojnë që momentumi që kishte Kamala Harris, energjia që fitoj pas shpaljes, duke se kështë beur. Pra ka ardhur në momentin normal të një fushate, pra nuk kam atë loj entuziasmi dhe momentu që kishtin. Por, është një garë që... Po thua që pritet një roni, apo kjo dhe 1%? Një pik nuk është... Presë të vazhdoj e tilë, që t'i ka që në 2020-ën, por sistemi është i tilë që mund fitosh dhe zjedit me 3%, po të humbasësht në ato që që në swing states. Joe Biden, shumë në zgabonja, 2-3 shtete ka fituar me 0.5, qka tilë %, pra është një garë shumë, le temi, dinake në i farë mënyre, që mund të bërës të ato sondaje, por është kaq, le temi, dinake sa mund të humbasë gjithë garë nga 1, 2, 3, 4, 5 vota në... Se kanë sistemi të atje. Se që unë bjarë gorë, ose... Fitoj votat... Ose që fitoj Trumpi me Hillary Clinton, mori votat, po i fitoj mori votat në përgjithësi. Pa është sistemi i tjilë që është, thuaj se pa mundu të bërsh në loj parashikimi. Dhe në themi fryma që kam parë pak nga mediat amerikane, jam dakor me idejnë që është Amerikani mesën dhe Amerika mesën me që e vendosë fitorin, ka qenë një reportaj shumë interesant dhe Guardian në 2016-ën. Dhe para zjedhjeve, dhe në 2016-ën dhe Guardian kështë të bërë një 10 ditor në atë Amerikën e mesme, kështë vajtu në Nebraska, Oklahoma, Pennsylvania e tjerë, dhe pasi kështë shkuar ato 10 ditë në atë moment që nuk e mendon të asku që të fiton të Donald Trump 2016-ën, dhe Guardian në reportajët e tyre këshin arritë përfundimi që duke parë këtë Amerikën e mesme, ne mendojmë që Donald Trump do fitoj. Pra, nëse shojmë në këtë mënyrë, si thuash, sondajët është thuaj se tërësisht e pa mundur të shosh, por nëse shkëm të këfryma, dhe të themi, shofin loj fryme që kanë nevojnë ndoshta për një loj ndyshime një fa mënyrë. Dhe thash ajo që thashme për pare që dikush që ka 4 vite në pushtet që pak e vështirë të asë për ndyshim. E kuptoj. Nuk folën dhe për përdorim në armëve, më faleni. Përdorim e armëve do tjetë një tjetër temë, shumë e nëzetë, besoj.
është problem i madh shumë sot në SBA. Duke sikur në fakt ka qenë gjithmonë, po pasaj se sa është bërë tema, sa është bërë tema, ajo HNRA që kështë ajo organizata armëve, ka një jep donacione shumë të forta, shumë të mëdha, dhe ka një listë mbështetësish me miliona, të cilat janë vota, kështu që është shumë e vështirë, gati e pa mundur ta... E kanë dhe në kushtetutë, Aro? E kanë dhe në kushtetutë, sigurisht. Kështu që e kanë shumë të vështirë, janë përpjekur shumë president të dyshonin, po e kanë, nuk e bëndot. Ka edhe një gjë tjetër, sepse përveç se është rritur dhe kriminaliteti për shkak të emigrantëve të palishëm, do të thënë ka realisht probleme në qytetet amerikane, nuk është diçka e sajuar dhe njerëzit e ndjejnë në rrugë, e para. Dhe e dyta është ulur autoriteti i policisë, sepse në shumë shtete policia nuk është e motivuar që të ndërhy për të parandaluar krimet. Kështu që kjo kompensohet pastaj me domosdoshmërinë që njerëzit mbajnë armë për vetëmbrojtje. Dhe është një kit që nuk është se... Ndodhi dhe një incident para 2 vjetësh në Mosgaboj, pikërisht për të ilustruar çështjen e emigracionit, se sa e nxehtë është, kur... Një nga këta guvernatorët e një nga shteteve të jugës më madh tani kush cili, duke parë fluksin e madh dhe duke parë që administrata Biden ishte shumë nga vështirë dhe shumë liberale në trajtimin e çështjes së emigracionit në jug, mbushi një numër të madh autobuzësh. Desante se bërë. Dhe i çoi në Florida, dhe i çoi në qytetin ku Obama dhe shoqja ka blerë një shtëpi. Edhe ja u çoi atje me autobus, ta merrin tani edhe merruni me ta vet, se unë s'kam çfarë të bëj. Edhe ishte një skem, domethënë, e jashtëzakonshme kur erdhën autobusët me meksikan, me të tjerë tek qyteti i Obamas, Obama kisha të vilën e bukur të madhe dhe ata i lëshuan mua atje përpara shtëpisë. Do të kaq problematike është çështja e emigracionit. Dhe ajo që thamimi për ekonominë është e vërtetë, sepse fundi-fundit Amerikani mesëm ka hallin ekonomisë dhe çështja e politikës jashtme është e rëndësishme, por është në fundi, sepse një pjesë e mirë Amerikanëve nuk e din ku bie Ukraina, apo Siria, apo... Balkani, po dhe. Balkani në arrojë fare, se di një ku bie Balkani në Amerikë. Pa marë se ne mblidhim të sotë për flasën... Gjithës si para për luftën... Shiko, pa marë se ne mblidhim të flasën për Amerikën, pa nasë në jemi varë kushimë, asë e kanë i dhe në fare. Po fare, fare. Riza. Donë, biles, kur i thuaj e nga origina Shqipëria, të shofën që dinë, se ka njëri, nuk e di njëri. Aro, fiton Trumpi, thuate. Po, Dona Thrasë është në bazë zjedhëve. Unë të dhëndë e në Amerikë, që të votoj, që Dona Thrasë është në Skype. Do bëjmë një live, po, thua Trumpi. Po, do bëjmë një live. Pa tjetër, unë do të dimoj, do të shkoj biles në 2-3 këshu nga këto. Do të dojë 3 herë, po, thua. Jo, të shkoj në këto Polly Station me të da të regoj. Mund të dhe të shoqëroj me Auron. Dëgjoj. Ne të shkojmë si vëshguas. Unë, po, si vëshguas, po. Për shumë, që është e moshës, dhe përpët gjithë të tani për prare publicitet, dhe pas në pjesën fundit, pjesën fundit duat shikoj reflektimin që do këtë në Shqipëri fitore e njërë të më tjetërit. I është thërë në bumerang, sepse atakoj Biden... Po, pa i shumë ekspresive. Dhe më pas tani ka për balë një më të re. Jo, sepse i shumë energjik, nuk e tregon, nuk e tregon moshën, një, e dyta është shumë energjik, është demagog. Mosha jo është gjithësësi. Dakor, dakor, po ka, shko, ta që... Shumë analistë thonë që kështë element që i shtuar bumerang me zilën e Harris. Dakor, po, për shumë, demokratët me Bidenin u shpartaluan komplet kur pan performansën e Bidenit. Dëmën ishte jeshtë zakonshme, së këshin pan e e president t'ilë. Biles dhe të tënë që dhe në kone e luftës dytë botërore me Rooseveltin, kësherën, media kësherën dakor që Rooseveltin nuk filmoj më me karotës. Pa e filmoni gjithmonë kur ishte ullur, pikërisht për t'i ruajtur autoritetin. Fakti që Bideni u filmua dhe ndoli në publik në atë lloj gjendje shëndetësore, demoralizoi të gjithë. Pra ishte një demoralizim total i të gjithë atyre që votonin për Partinë Demokratike. Kështu që unë mendoj që i ka dëmtuar shumë qëndrimi, apo si thua ajo kokëfërcia e Bidenit për të qëndruar. Patë një debat shumë të mafë brënda partizë në politike. Po Bajtë një iku, flasë për Harris. Nuk e dinë që a është bërë në mbrapa. Po Harris është një situasht të stashtë për parë, një komë shpëtimi që është hedhur,
për të parë se çfarë mund ndodhi këto 4 muaj, por nuk është besoj unë nuk do të jetë e mjaftueshme si figurë dhe si kohë që ajo të fitojë. Alia, kush fiton për KV Bast? Mbas simbolikës edhe s'lejohen baste. Unë jam shtetas shqiptar, si që thatë dhe ju, dhe nuk kam të drejtë votë në Amerikë, por unë jam unë votoj për Amerikën, për muar nuk ka rëndësi se kush do jetë president ose presidenti i saj. Abstenon, ha? Kush do të bëj më të mirë dhe më të fort Amerikën, jam me atë. Kristafi? Dësemi, kam një shtybe që mund të fitoj Trump. Ka një loj frime, le të themi, në Amerikë që mund të fitoj Trump. Kjo është vetë me gjithë që mund të... Në themë mund të arinë në këtë rezultat, po. Kodili? Më vjenë në mënd një bisedë që pata me një egzaktësisht kolegë të Kongresit Amerikan para disa muajsh, Trumpisti moderuar, e pyeta si po shkojnë gjërat, edhe më thotë, po që se demokratët do të kenë kandidat Biden, fitojmë ne, po që se ka një kandidat tjetër, fitojnë ata. Këtë tha i. Juve që thoni? Unë do t'isha për i bosh moshatare. Qako, është egzaktësisht bosh moshatare. Kjo idea që Amerika nuk është gati për një grua, që një grua me një gjyre tjerët, pesoj që kanë të kaluar. Kanë të kaluar, sepse faktë që doli Clintoni, do në kaloja jo pengesa, po situatë emocionali që shkëzër grua me një gjyre, nuk kam, mendoj unë, nuk ka fare rëndësi. Ka rëndësi shumë. Ka rëndësi se s'ka akoma një president e grua. Nuk është ashtë relative gjëja. Nuk është më... Shiko, i me Clinton në ishte. Ishte. Domën, fakti që ajo doli e tjerë tjerë. Po e kaloj. Domën, ajo e theu situash akullin. Ta shi nuk është më ere. Nuk është një gjere. Nuk është penges. Me gjithat, Aron, nëse mund të shtoj diçka e një me leje. Të dy kandidatët mund të ishin të ndryshëm nëse... Besë shoqëria amerikane, po i japë vetës të drejtën të gjykoj, do të ishte në një stat tjetër jotë krizës që është sot. Sepse gjykoj që edhe nga në republikanëve, edhe nga në demokratëve, shoqëria ka pasur mundësi të nxjerë kandidatë më të mirë. Kjo është një gjykim që e the me rezervë, sepse e rritheksoj, duhet t'ja japë, duhet t'a limitoj të drejtën time për t'a thënë këtë gjë, se nuk mund t'a... Por, si politikane, gjykoj që mund t'ishin... Shiko, kjo gjë që thotë Mimi, shumë interesante në disa nga mediat më serioze amerikanë, është hedhur pikërisht kjo ide. Kjo reflektimi krizës shoqërisë. Do me thënë, qëfar po ndodhë në Amerikën që ne kemi këta lloj kandidatësh kaq të dobët? Është me të vërtet, pavarësisht ne po diskutojmë me Harris Trump, por në qarqet intelektuale amerikane, universitetet e tjerë e tjerë, po diskutojmë po si ka mundësi që ne po prodhojmë këta dy kandidatë, kaq të dobët. Pra, ka një krizë në politikën amerikane, që nuk është e mundur për të nxjerë figura shumë të mira në cilësisht, se sa këto dy figura. Dhe kjo është një problem, mendojnë, për politikën amerikane. Gjurali, kush fiton? Unë mendoj që nga gjithë ecuria e fushatës, dërë tani, mendoj që gjasat më të shumë të janë që Trump të fitoj këto zgjedhje, por jam dhe akord me këto që për ne, në këtë cepin ton të botës, po mendoj për gjithë botë, në faktë është shumë e rëndësishme që në Amerikë të rikthehet ajo fuqia e soft power që ka Amerika në gjithë botën, pra të jetë shembull për të gjithë botën demokratike, sepse nëse është në krizë demokracia në Amerikë, nëse është në krizë ushtrimi i detyrës më të rëndësishme në Amerikë, kjo pastaj është efekt bumerang në të gjithë botën. Oke, si do reflektojnë zgjedhja njërit apo e tjetrit në Shqipëri, në politikën shqiptare, në politikë bërje? Në ato minuta që në do ngele do t'flasim për këtë, publicitet e rikthehemi. Rikthehemi dhe jemi në fund, minutat e fundit do të shfrytëzojmë për të kuptuar se si do të reflektohen këto zgjedhje amerikanët nëntorit në Shqipëri nëse fiton Harris apo nëse fiton Trump. Çfarë do të ndodhë për shembull, dhe po e filloj nga Zhulali, meqense është më e prekshme në kampin demokrat, si do të nëse do të përmirësohet apo mund të ketë një ndryshim marrëdhënies Partisë Demokratike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rast fitores të Trumpit për shembull.
Po, unuroj në fakt që... Ti do ishtë një aliancë natyrore, mes partive politike. Nuk është tjeshtë qështë një aliancës natyrore. Mendoj që dëmi që është bërë Shqipërisë, jo thjesht Partisë Demokratike, jeni, po dëmi që është bërë Shqipërisë në këto vite, është i pamerituar për qytetarët shqiptarë. Dhe atë pasojat e këti dëmi, i ndim gjithë ne. Prandaj i njerëzit pikërisht për shkak të kësaj që ka ndodhur, një sulm i paprecedent, i pamerituar ndaj opozitës shqiptare, ndaj kryetarit të opozitës, ku ka ndalë me fakte, do të thënë, niveli i korruptimit që ka arritur kryeministri vendit tonë në nivel ndërkombëtar, nuk po flasim thjesht këtu. Pastaj këtu ne shikojmë niveli korrupsionit, niveli krimit, niveli drogës, shkatrimi ekonomisë. Të gjitha këto. Këtu më hap një emision tjetër, do të nuk duhet të hyja kaq thellë. Këto janë fakte për të cilat të gjithë qytetarët flasin, ajo që është qytetarët shqiptar kanë bërë pyetje deri tani, pyetje 1 milion dollarshe, ka qenë si ka mundësi nga i buron kryeministrit Rama, kjo mbështetje për të mbyllur syt edhe gojën. Kjo ka qenë. Dhe fatkesisht ne kemi parë, nëse fiton Trump, çfarë ndryshon për ju? Nëse fiton Harris, çfarë ndryshon për ju? Nëse fiton Trump, një nga elementët më të rëndësishëm që do ndryshoj, besoj është influenca e Alex Soros në Departamentin e Shtetit dhe pranë shtëpisë Bard. Fatkesisht ne kemi parë që gjatë gjithë kësaj kohe një aktor i cili nuk përfaqëson shtetin amerikan, sepse ai sot është thjesht një lobist në Amerikë. Nuk përfaqëson një institucion amerikan. Vjen këtu dhe flet në emër të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kjo hapësirë i është lënë nga kjo administratë, për fat keq. Por përgjegjësinë për këtë nuk e mban ai si individ. Nuk mban ai asnjë përgjegjësi. Dhe kjo ka bërë dëm, i ka bërë dëm Shqipërisë, i ka bërë dëm faktorëve shqiptarë në rajon, por dëmton dhe marrëdhëniet ndërmjet Shqipërisë dhe Amerikës dhe këto nuk e meritojnë të njollosen dhe të dëmtohen në këtë formë. Dhe tash në fund fare pasojnë e këti dëmi, ka ishtë madhë, e shikojmë tek ikja dhe braktisja e vëndit nga qytetarët shqiptarë. Që mendoj që këtë do tjetë nërshimi parë, dhe dyta dhe vetë Trump, një njëri i cili e ka njohur në lëkurën e ti, sulmin me të gjitha mjetet, nga institucionet, deri tek heqja emrit nga fleta e votimit, si që në ndodhi ne. Me gjukata si që në ndodhi ne. Të ndryshoj diçka në statusin e tentativat, me goditjen, ato tentuan të eliminojnë me armë, këtu u bë me grusht, pra i ka provuar në lëkurë, besoj që ka një tjetër lloj ndjeshmërie dhe kjo mund të ndryshojë statusin e non gratës nëse ndrojnë administratat? Po, deri tani ne kemi patur për shkakun një kongresmen republikan i cili ka kërkuar informacion në Departamentin e Shtetit 3 herë dhe nuk i është dhënë ky informacion. Kemi patur dhe zotin Grenell, i cili ka pasur një detyrë në inteligjencën amerikane dhe ka thënë që unë nuk e di arsyen sepse gjatë kohës që unë kam ushtruar detyrën, nuk ka ekzistuar një dosje. Ashtu si që dim që doli që Charles McGonigal sot është i dënuar në Amerikë sepse është korruptuar nga qeveria shqiptare, i janë quar parat, i janë quar dhe dosje dhe në fund fare ka kërkuar që të hapet një çështje pra, dhe një që mund të ndryshoj, kjo është ideja. Besoj pa. Logjika të çon aty. Gjene Kudeli, për mazhorancën socialiste, si çfarë do ndryshonte fitore e Trumpit apo fitore e Harris? Besoj që do ndryshonte shumë pak, ose as pak. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mbeten partneri më i rëndësishëm strategjik i Shqipërisë dhe i shqiptarëve. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Madje edhe në politikën e tyre të jashtme që lidhet ka dy momente, rajoni dhe Shqipëria. Me Shqipërinë nuk besoj që do të ndryshonte asnjë gjë. Për rajonin sigurisht që ka pasur çështje të ndryshme lidhur me marrëdhëniet Kosovë-Serbi apo influencat ruse në rajon, Malzi, Maqedoninë e Veriut, Bosnjë-Hercegovinë, sidomos Republikën Serbse e kështu me radhë, edhe patjetër konfliktet Kosovë-Serbi, sidomos në Veriun e Kosovës. Kështu që mund të kishte nga ana e Departamentit të Shtetit një çështje pak më të ndryshme, po jo domosdoshmërisht të ndryshme katërcifërisht. Për Shqipërinë asgjë. Shqipëria do të vazhdoj të ketë të njëjtën marrëdhënie të jashtëzakonshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në e cila bazohet në një besim reciprok. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë investuar seriozisht që disa reforma të rëndësishme mbase krye reforma të ndodhë në Shqipëri, pa dyshim bashkë me partnerët Bashkimin Evropian, por nuk po zgjatemi tani në këtë gjë.
Dhe kështu që kjo është vetëm një ngjarje, sigurisht që do të ketë mbulim mediatik interesant ato ditë, por Shqipëria dhe politika e saj jashtme në raport me Shtetet e Bashkuara dhe anasjelltas do të afektohet pak ose as pak nga rezultati i zgjedhjeve. Dhe mazhëranca socialiste, jo vetëm Shqipëria, po dhe mazhëranca, duke parë dhe ka atë politike, pa dushim. E rëndësishme është që ngjarje të tjera që mund të marrë një drejtim tjetër, apo një zhvillim pozitiv që afektojnë sigurinë në Ballkan, siç mund të jetë pa tjetër lufta në Ukrainë, pa tjetër ngjarjet në linjën e mesme, pa tjetër situatat e refugjatëve në veri të Afrikës dhe jo vetëm, apo çdo lloj situate tjetër me të cilën lidhet siguria dhe ardhmja e vendit tonë, sigurisht që do afektojë në mënyrë të tërthort bazuar në zgjedhjet që SBA-ja do t'japi si partnere kryesore në zgjidhjen e këtyre problemeve. Kështu që ne unuroj dhe besoj dhe e uroj këtë për gjithë ne, t'i presim krejt qeta këto zgjedhje, sepse ne jemi shumë larg dhe shumë të vegjël që të mund një njeri të ndryshoj në mënyrë radikale të ardhmen e vendit tonë, nërsa në ndërkohë që ne duhet në raport me ta të vazhdojmë të bëjmë, të jemi partnerët besnik, lojal, që kemi ditur të jemi në gjithë këto vite, pavarësisht nëse këtë vend e kanë drejtuar demokratët apo socialistët. Tare, e shiko? Kë, e shpjegoj Mimis. Je dakord? Që të ndryshoj, si me ndonjë, të ndryshoj në një gjenë Shqipëri se u zgjodhë Trump apo Harris? Po se po të tha Zonë Zhulali që ka një prishmëri që ndryshon fati i liderit të opozitës. Me ndryshimin e fati i liderit të opozitës mund të ndryshojnë balancat politike në Shqipëri apo... Ju vetëm mendoni që Departamenti i Shtetit do merret tani me një çështje që Shqipëria, çështje brendshme e Shqipërisë, mendoj unë që nuk ka një efekt zgjedhja e Trump apo Harris. Kushdo qofta i donë, të ndryshoj politikën, apo të shkoj mëndja të ndryshoj politikën e qasjen e saj politike me Shqipërinë. Nuk e besoj. Zhulali? Nuk ka arsye përse. Po e shikojnë nga dy këndvështrimet ndryshme. Pra ta themi ndryshe. Në raportet Shqipëri-Amerikë, në këtë drejtim nuk ndryshon asgjë. Dhe kush do që tjetë në qeveri. Kush ka qënë, kush është dhe kush do tjetë. Shiko. Në raportet që vinë nga Amerika në Shqipëri, mendoj që ka hapsirë për të pasur ndryshim dhe do të ketë ndryshim. Dhe mendoj që faktori kyç që do të anduaj të ndryshim është pranija ose mungesa e Sorosit në administratën që do të drejtoj Shtetet Bashkuara të Amerikës. Që vinë gjithmonë me fatin e Selim Rishës? Jo vetëm, unë e lidhë dhe e thashtë që në fillim me sulmin që është bërë opozitës shqiptare në tërsi dhe mbrojtjes që është bërë të pakuptimt qeverisës e Zotit Rama dhe është e paprecedent e një nuk ka ndodhur asë një herë më përpara. Kjo loj mburoje që është vendosur ndaj Zotit Rama është e paprecedent. Dhe e kanë ndryshuar dhe kanë zirë jashtinave klasike, qasën amerikane, ndaj Shqipëris. Dhe kjo, me thënë, është për të shqetsuar. Ashtu si kurse dhe në rajon, ne kemi parë një dalje nga shinat klasike të politikës amerikane. Dhe, pra ndaj dhe zonja Kodeli, për shumë e përmondi që ne presim një ndryshim qasje, për shumë kërë ndodhë sulmi në Banjës. Mund të ndodhë, thash. Ne e dëshirojmë, apo jo, sepse kërë ndodhë sulmi në Banjës, ne nuk mund të penalizojmë Kosovën dhe të Duart Rokasin Serbin. Balkani është pjesë e Europës. Ndërko që qasja e paqëtimit të Serbis nuk ka produar rezultatet në duar dhe tani. Në Balkan duhet sigurisht të mund të harmonizohet me ndërhyrjen edhe interesat e politikës jashtme të Shteteve të Bashkuara në këtë rajon. Pra situata nuk është as kaq bardhëzi, as kaq e thamë ne këtu dhe oma. Është më fort, ajo është dhe individuale, sepse ka... Zbërtimi realitetit, pra. Në realitet në kemi që në 8 vitet e fundit,
Jo, kjo është realiteti që flet, në 8 vite të fundit nuk ndodh ajo që duhet të ndodhë. Është faktor i zuar në rajon apo jo? Po si faktor destabilitet, është faktor i zuar në rajon apo jo? Është efekti politikës jashtë. Do të thotë që në dorë janë dhe ishte bashkuar ata Amerikës dhe hiqën ndrimit të gjithë interesuarve. Dhe fitoria apo jo e njërës pal apo njërës pal, sonja ka deli nëse do të ishte kështu sot, në dokumentin strategjik të NATO-s, Ballkani nuk do të çnjestrohej si një vatër më shumë rrezikuar. Unë mendoj kështu që nëse amerikanët mbështesin kryeministrin e Shqipërisë, pavarësisht kush është ai, është pozitive. Patjetër. Sepse nuk ka lidhje me të parën e fshatit tonë dhe të ndej, domethënë, nuk ka lidhje me këtë. Politika amerikane mbështet fuqimisht si sot zonja Zhulani, kryeministrin e Shqipërisë. Po ka gjë më të mirë se kjo? Pastaj kemi ne, si kemi na dramën, është edhe gjë. S'ka lidhje. Qeveria amerikane dhe çdo gjë. Mbështet kryeministrin e Shqipërisë. Perëndimore, botës demokratike. Po çfarë luftojmë? Po më fal. Po për çfarë luftojmë? Që amerikanët mbështesin Shqipërinë. Ne luftojmë për vlerat e demokracisë dhe të shtetit ligjor. Kjo gjë thuhet hapur. Dhe nuk mbron politika që tërmet kundër, apo jo. Një vend që nuk zhvillon zgjedhje, një vend ku bizatron krimi, droga. Dhe në fakt atje ku jetoj unë nuk ka as droga. Nuk ka qenë kështu. Shiko. Atje ku jetoj unë në Bosnë nuk ka as krim as drogë. Tani më djoba. Po mirë, nëse leve pastaj e përdor ti për vendet e tjera që janë diktatura, po kështu mund të kthesh apo? Se po na dëgjojnë njerëz. A ajo është situash? Po flasim çfarë të bashkon si vlerë. Po fal, më leo të caktuar. A është objektivi juaj? Më fal se hyra se unë s'kam lidhje, po hyra në këtë debat. A është objektivi juaj që administrata amerikane të mbështesi kryeministin e Shqipërisë, kushdo qoftë ai, siç erdhi atë Bush? Shqipërinë dhe vlerat. Po pra, Shqipërinë dhe vlerat. Po pra. Po Shqipërinë pastaj i përfaqëson. Së bashku me një familje. Pa i përfaqëson. Kjo është. Pastaj ne e duam, se duam është tjetër histori, po qeveria amerikane mbështet kryeministin e Shqipërisë, siç erdhi atë presidenti Bush. Mbështeti. Jo, nuk është ashtu, janë të ndryshme. Zoti Berisha. Është gjë e madhe, s'ka rëndsi ne nuk e donim apo se donim, apo e donim, apo jo. Tani ne mos bëjmë sikur historia ka filluar me ardhmën e pushtetit Zotit Rama. Jo, më jo ka filluar me ardhmën e pushtetit Zotit Berisha. Ne kemi një historik të marrëdhënieve. Sa i kishte një historik të marrëdhënieve dhe ne kemi parë. Po i kemi qinkonë zonë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu si Bashkimi Evropian kanë qëndruar fort për ruajtjen e standardeve. Dhe këtë nuk e kemi parë më të 10 vitet e fundit. Dhe për këtë ne jemi dëshmitar gjithë. Më fal, a jemi dakord? Të lutem, a jemi dakord që objektivi i opozitës dhe i pozitës është që politika amerikane të mbështesi Shqipërinë dhe mbështet kryeministrin pra profesor si shteti i shtetit. Të mbështet Shqipërinë dhe kryeministrin janë dy gjëra të ndryshme, po to Zhulani gati kanë opozitën sepse sipas tyre nuk ka rëndsi. Sipas tyre pozicioni i kryeministrit i cili i takon me gjëra të vite. Në trenin e opozitës ta mendoj kështu se opozitës kur erdhi presidenti Bush, erdhi mbështeti presidentin e Shqipërisë. Ka gjë më pozitive se aq për Shqipërinë? Çe ku pastaj donin e Berishë nuk e donin. Po erdhi presidenti i Amerikës mbështeti presidentin e Shqipërisë. Për çte vlerë e madhe. Mbështet Shqipërinë. Po për Shqipërinë çfarë ishte atë? Këtë prapo themi. Pa a profesionin Shqipërinë. Shqipërinë dhe vlera. Opozita ishte kundër. Vlera. Dilën rrugë, gërthiste, gjute, bënte ku dëgjon. Ishte pretendimet e veta. Po po. Po thot. Po unë gëzova kur erdhi presidenti Bush, edhe doli me presidentin Berisha, kishte gjë më të bukur se aq. Kur e vepër. Pse stam në atë jo Soros, jo gjyqës Soros. Se nuk ekzistonte. Po pse s'ekzistonte? Po pse si erdhi? Po pse si erdhi Bushi se? Nuk e ka pasur te klubi i Natës. Nuk e ka pasur këtë qasje që ka tani. Po pse ta kuar Berishën? Tani lutem, a zgjo bën ato punë? Nuk e ke parë ti George Soros tulet në tryezat. Siç të vjen tulet këtu. Unë nuk merrem me politikë. Unë jam qytetar i thjeshtë. Po me këtë lloj mentaliteti. Jo, kjo është mentaliteti juaj, që fakti publik bën sikur se. Jo, jo, mëson, s'kam lidhje. A ishtë më fala, ura, po të pyes. Kur e ke parti George Soros të ullet të gjdo të rrujes zyrtare?
Po ai zot Santisha i Serbis, si kishte ai? Bravo. Po ai zot dhe. Kur e ke parë? E kam parë te kam parë. Ku deri te Këshillit të Sigurisë? Ke cila mbledhje kishte? E zoti Berisha, ai Fazliçi i Serbis. Ai ishte apo jo? Po ai zot dhe. E ke seriozisht tani? Ah, tani lutem se e shohin njerëzit. Po ik tani. O se ti je gazetare vjetër, a ka qenë apo s'ka qenë? Fazliç në mbledhjet e takimeve të zotit Basha, të zotit Berisha, në Këshillin e Sigurisë. A ka qenë Fazliç apo? Ka qenë se ishte foto. Po ke foto më zonj të foto. Po është kryeministri. Po ku bota? Bëhet në presidencë për diellin. A ka qenë foto bash? Ka qenë foto bash. Po kjo është gënjeshtër. Apo ka qenë restoran? Mos i bëje on një gjë që nuk ekziston dhe po krahason dy gjëra që nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Them që çështja dolën. Flasësh për pranimin e një biznesmeni që ulet në tryez, një kryeminist. Kush është biznesmeni? Nuk ka lidhje me këtë që po flasim për George Soros që të ulet sot. Në tryez rajonale. Po çfarë është? Truez, jo thjesht, jo thjesht me kryeministin. Po pra çfarë është? Dhe unë ty po të thosh çfarë është. A ka akses në departamentin e shtetit? Që ulet. A ka akses? Ka akses. Çfarë përfaqëson? Nga më janë 18 botës medias. Po pra çfarë përfaqëson po të thosh ty? Amerikan. Po interesat amerikane. Interesat amerikane përfaqëson presidenti. Po di ti që Sorosi ka dashur të zonte kryeministin e Malezisë. Ai është një aktor jashtëm nga zyra. Po pse amerikan do lënë që jam në akses. Pse jam në akses në departament? Mos fizi si fizi të gjën njerëzit. Të lutem, pse hap derën ky zotria edhe cakton ambasadorët, kaq budallë që kanë amerikanët që le kanë George Soros të bëj politikën. Nuk është kjo. Po çfarë? Nëse ti e ul nivelin e bisedës, thuaj jam budallë, jam budallë. Ç'po thon? Është ç'është donacionesh. Kush është donatori kryesor i Demokratëve sot? Se nuk e kemi parë George. Po do të thonë po po fal po ky tjetër kush është me këtë lloj pranie kur ishin në Republikanë e ke parë ndonjëherë se të ke madje as tek demokratët më përpara nuk e ke parë ndonjëherë k ja këtë prani të Aleksandër se kjo është shumë naive tani kush është Aleksandër çfarë është Soros po ti Soros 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 nuk ka ndonjë një aktor tjetër i politikës amerikane ka sot mbështet një agent ekstrem po duhet ta mbyll atë pastaj online po dakor po pastaj po është Dhe kjo do të thotë që Amerika po mbështet. A është Departamenti i Shtetit që i hap derën zotrisë? Presidenti amerikan mbështet agjendën e majtë ekstreme. Jo. Të lutem. Nuk është. Ai hap derën, ai hap derën Departamentit Shtetit. Ai hap derën. Po këtë pra po themi. Po ç'a? Që ai në këtë administratë ka gjetur një hapësirë që nuk ka ekzistuar më parë. M'fal. Ky Soros është negativ, është negativ, është personazh negativ. Se kam takuar dhe kam ngrënë drejt me këtë, të lutem, se do të thoni pastaj që ka qenë ky i korrupt nga Sorosi. Ka ardhur në Butrin tek unë, kam bërë xhiro në Butrin. Tani më djopa. Ky Soros është negativ apo pozitiv? Çfarë është? Unë dua të di cila është negativa apo pozitiv. Më thjesht fare të dëgjoj njerëzit. Po, jo, po se nuk shtrojnë kështu gjermana apo partizanë, nuk shtrojnë kështu tani. Po gjerman. Po nuk shtrojnë kështu. Nuk shtrojnë kështu. Nuk shtrojnë kështu. Po fakti që po jep lek nuk do thotë që është mirë apo keq. Po gjerman apo ballist. Ka sa interesa, çu interesa thot Zoja Zhulali nuk i përkohet me interesat shqiptare të Shqipërisë sipas opozitës shqiptare, ose po them mazi, po më do të interpretoj atë që thot Zonja. Pra ulim kota në nivel. Gjithsesi, vlen për debat ju po tjetër. Po financon atë zonjën atje. Apo financon? Po nëse bëhet presidente. Po. Po çfarë do të bëjmë? Ne themi ti që kjo që ka Gjermani, keq. Si ta bëjmë? Gjermani. Po më vonë në Amerikë lovët janë të shumta. Po patjetër të shumta. Po të tjera të po. Po pse këtu sa lovët? Po pse lovët janë të shumta? Po pse këtu në departament? Kjo do të thotë që ne duhet të nështrohemi ndaj këtyre interesave jo më zotëri. Ti do të bësh interesat tua. Patjetër. Unë preferoj më shumë Soros. Atëherë të lutem a dallon ku fillon dhe ku mbaron interesi hyt dhe ku fillon dhe ku mbaron interesi i zotërisë tuaj. Dakor, më gjop. Ta kuptojmë gjithë bashkë. S'ka Soros interes. Nëse ti ma vendos mua të barabart që ky mjafton që është amerikan dhe ka pasaport amerikane. Dhe ne themi që s'ka problem, jo mos e s'është ashtu. Dëgjojmë. Po pasaport amerikan do të bëhet dhe s'është ashtu. Më fal. Po ti vetë na futën në këtë histori. Tani, më dëgjoj pak më. Unë preferoj më shumë Sorosin që jep para se zonjës, që do bëhet nesër presidente, se sa Fazliçin që vinde këtu edhe do të me kamet të sartop. Unë më shumë atë preferoj. Ai tash mos e bëj. Apo se bastardon, ja ke ala fare. Po pra, unë preferoj Sorosin, unë preferoj Sorosin, i cili nuk ka në një politik të caktuar kundër shqiptarëve. Se nuk pa qëllë, më bravo. Ma të përndon që do reflektoj një një partë të mërë. Po jemë është dhe këmë ministri ashtë. Shqipëri, që nga përpesën të dyve. Tare Zhulali nuk ka më një një. Juftoj prapë. Aty e ke, nuk të ka i. Nëse mundem, po.
unë do thoja që për Shqipërinë nuk ka asnjë lëvizje, ato që kanë probleme me drejtësinë, unë besoj që spak në këtë për në mas zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara por edhe në këtë vjesht do jetë edhe më i fortë, prandaj ato duhet të kenë probleme, por Shqipëria nuk ka probleme, nuk ka për të pas asnjëherë probleme me cilin do. Unë e thashe edhe gjatë pytje suaj se me për kë bëj tifo, unë bëj tifo për atë që do e forcoj më shumë Amerikën. Unë kam edhe një pyetje që unë personalisht e di përgjigjen, por pyetja është që gjatë periudhës që Trump ka qenë president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, çfarë marrëdhënie zyrtare ka pas opozita shqiptare me qeverinë amerikane? Pambashkësisht se non grata për liderin e saj u bën në 21-shin, por çfarë marrëdhënie ka pas? Duhet të rikujtoj këtu intervistën e doktor Halim Kosovës, i cili tha që më pan që u takova me njëtë ambasadës amerikane dhe më largua nga Partia Demokratike. Kaq, faleminderit. Po tani këto kanë qenë fakte publike tashti neve. Nuk ishte pyetje për zonën Zhulali, është pyetje. Okej, jo, zonën Zhulali është pjesë pyetje retorike. Administratës. Marrëdhënie që kanë pasur, prandaj ju drejtova. Kështu që nuk ka. Okej, Krisafi, mbyllim. Si e shikon këtë? Nuk mendoj se ndryshon ndonjë, as për Shqipërinë, as për mazhërancën, as për opozitën. Kam përshtypjen time që dosja për Sali Berishën është nisur të përgatitet në administratën Trump. Që do thot që nuk ndryshoj asgjë edhe nëse fiton prapë Trumpi, as në Ballkan nuk mendoj se ndryshoj ndonjë, sepse ishte 4 vjet president kryer. Të presim të shohim se ç'do të ndodhë. Në fakt të shohim mirë se ç'do ndodhë me debatin, sy të gjithë janë atje, shumë interesant do të jetë. E të shohim ç'do ndodhë, sigurisht nëntor ne do mlidhemi prapë. Faleminderit Auron Tarçi që ishte me mua, se Zhulali, Kodeli, faleminderit shumë Krisafi Aliaj. Ne jemi nesër mbrëmë në Open 24 gjithmonë. Natë mirë.